Mirëmbrëma, Shqipëria është në ditën e 14 të karantinimit dhe sot është regjistruar numri më i madh i personave të prekur plot 23. Tirana ka më shumë të infektuar, por tashmë harta është zgjeruar në 14 qytete. Presidenti Meta ka mbledhur sot Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ndërsa një ditë më parë u zyrtarizua dhe shpallja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Do të diskutojmë për zhvillimet më të fundit me koleget Marcela Karapanço, Elitiona Dokon në qytetin e Durrësit, Belinda Ruçaj, kolegja jonë në qytetin e Elbasanit dhe Iris Rezhdën në qytetin e Korçës. A ka hyrë Shqipëria në pikun e kësaj epidemie? Çfarë po presim gjatë kësaj jave? Si po menaxhohet situata ndërkohë? Për këto tema do të diskutojmë me epidemiologun Fabian Cenko dhe mjeken infeksioniste pediatre Gjorgjina Kulli. Shqipëria ka regjistruar sot numrin më të lartë të prekurve në një ditë. 23 persona janë regjistruar zyrtarisht të prekur në 24 orët e fundit dhe Tirana mbetet qyteti me numrin më të lartë. Kryeqyteti numëron aktualisht 83 të prekur dhe hartës tashmë i është shtuar edhe Kruja. Prej mbrëmjes së ditës së martë, ndërkohë është shpallur gjendja e fatkeqësisë natyrore. Vetë kryeministri Rama sot ka dalë në rrugë për të inspektuar urdhrin për karantinimin e popullatës dhe gjithashtu sot u zhvillua edhe mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Për zhvillimet më të fundit do të shkojmë në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren ton Marcela Karapanço. Marcela, të përshëndes, mirëmbrëma. Sot u shënua dita me numrin më të lartë të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë, Marcela. Si e shohin autoritetet avancimin më tej të situatës? Po Arlin, ka pasur në fakt një zgjerim të hartës të infektuarve të prekurve me koronavirus, ndërkohë që duhet theksuar që autoritetet bluzat e bardha kanë njoftuar se kemi vetëm për gjatë 24 orëve të fundit 23 raste të reja. Por përveç kësaj, sigurisht që janë duke u marrë masa të tjera shtesë, janë duke u marrë respirator, ndërkohë që po bëjnë edhe më shumë testime, deklaroi zëvendës ministrja Rakacolli, duke u nisur edhe nga rasti i kreut të shërbimit të urgjencave zoti Brataj. Më shumë detaje ju përcjell kronika në vijim. Rritet numri të prekurve me COVID-19 ashtu si kurse është zgjeruar edhe harta e përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Janë të prekur 146 qytetarë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është trirë tashmë edhe në qytetin e Krujës dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. 72 persona aktualisht po marrin ndihmën mjekësore në spitalin infektiv. 4 janë në repartin e terapisë intensive dhe 3 tashmë janë të intubuar në gjendje të rëndë. Rakacolli, e ftuar virtualisht në studion e Ditarit në A2CNN, ka theksuar se Shqipëria ka mbi 200 respirator dhe të tjerë pritet të vinë bashkë me masat e marra për sigurimin e personelit mjekësor që rrezikon. Ndërsa theksoi se procedura e testimit nuk vlen për të gjithë, vetë zëvendës ministrja nuk është testuar. Pritet që të vinë ta 50 respirator, por mos harojmë që ne kemi deklaruar që në fillim të epidemisë që kemi prezent në vend diçka më shumë se 200 respirator dhe mos ta harojmë që në këtë moment kemi të zënë vetëm 4 respirator. Orët e fundit kemi marrë edhe konfirmimin se në listën e të prekurve është fatkeqësisht edhe kreu i urgjencës kombëtare zoti Skënder Brataj, i cili deri pak orë më parë në fakt ka shërbyer edhe në terren, madje edhe pranë jush. A do thotë kjo se tashmë edhe task forca, ju personalisht, urgjenca, personeli duhet i konsumojnë testet? Në kohën që unë kam dalë, që kanë qenë në krah të zotit Skënder, ka qenë data 10 mars dhe i bie që të ketë kaluar 14 ditë i infeksionit, kurse në mbledhjet e tjera që kemi nxjerr fotografit dhe kemi ruajtur distancat. Në mbledhjet e task forcës kemi ruajtur distancat. Pra për personin tim mua nuk më sugjeruar. Pra individualisht testin nuk e keni bërë ende, por çfarë ndodh me anëtarët e tjerë të task forcës, ndonse po më thoni se kanë respektuar distancat? A do duhet që ndoshta për një mas paraprake sigurie ata ti nënshtrohen tashmë tamponimit? Ju thashë edhe njëherë është krejtësisht në dorë të ekspertëve. Ne bëjmë çfarë thonë ekspertët, ashtu si për gjithë popullsinë. Ndërkohë zëvendës ministra theksoi se po vijon hetimi epidemiologjik për të zbuluar kontaktet e personave të prekur.
e për të mos vijuar zinxhiri kalimit të virusit nga një person te tjetri. Marcela, presidenti Meta thiri sot, siç tham, Këshillin e Sigurisë lidhur me situatën e krijuar nga koronavirusi. Çfarë i kërkoi zoti Meta qeverisë? Po, për gati 3 orë në presidencë ka qenë presidenti Ilir Meta Arlind që përmes një videokonference e para për një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare zhvilluar në kushtet e pandemisë botërore edhe për çështjet e sigurisë dhe masat që janë marrë përsa i përket luftës kundër COVID-19 edhe në vendin tonë, është zhvilluar kjo konferencë online. Kryeministri Edi Rama ka qenë në zyrën e tij dhe sigurisht ka njohur presidentin dhe kryetarin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare me masat që janë marrë deri më tani, por edhe me skenarët e mundshëm dhe se si do të paraprihen këto skenarë me masat e qeverisë. Gjithashtu ka pasur edhe fjalën e tij zoti Basha përgjatë kësaj mbledhje të Këshillit sotëm, ku sigurisht ka kërkuar më shumë mbështetje për qytetarët, garantimin për ushqimin e tyre, si dhe për bizneset dhe fermerët që të jenë të garantuar në punën e tyre. Nga ana e tij, presidenti Ilir Meta e ka konsideruar në fakt këtë mbledhje të sotme si tejet konstruktive me një frymë uniteti dhe sigurisht ka kërkuar nga qeveria, por nga të gjitha palët që të jenë të unifikuar, të kenë një qëndrim të përbashkët dhe kjo të jetë në interes të qytetarëve shqiptar. Sigurisht informimi në vazhdimsi ka qenë kërkesa kryesore që zoti Meta ka pasur, por gjithashtu ka kërkuar edhe një zgjidhje se çfarë do të ndodhë me shqiptarët të cilët kanë mbetur jashtë kufive në kohën kur pjesa më e madhe dërmuese e linjave ajrore kanë mbyllur fluturimet duke lënë me dhjetra dhe qindra shqiptar jashtë adeut dhe pa mundësi për të rikthyer në vend. Të gjitha këto kanë qenë pjesë e diskutimit të sotëm në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Pas ditën ndërkohë, zoti Rama thiri ministrat në një videokonferencë ku foli për masat e reja dhe penalitetet që mund të kenë qytetarët në këtë situatë. Çfarë mund të na thuash? Po Arlind, pavarësisht se jemi në një kohë lufte, duket se zoti Rama nuk do të lejojë shumë çka, pasi bëhet fjalë pikë së pari për një nga detyrimet që qytetarët shqiptar duhet të paguajnë. Bëhet fjalë për energjinë elektrike dhe zoti Rama e ka bërë shumë të qartë se pavarësisht se jemi në këto kushte të vështira në luftën kundër COVID-19 dhe qeveria gjithashtu me buxhetin e saj, me të gjitha fondet që ka vënë në dispozicion për të falur kamat vonesat, nuk do të tolerojë asnjë pagesë të prapambetur. Pra kush nuk paguan energjinë elektrike për gjatë këtyre ditëve, nuk do të ketë energji elektrike, ka qenë ky paralajmërimi i parë që ka bërë sot kryeministri Edi Rama në një videokonferencë me ministrat e Task Force-s. Gjithashtu ka kërkuar që pensionistëve të çohet në adresat e tyre për të mos lejuar daljen e tyre, sidomos edhe pavarësisht se ka një tetorarësh të qarkullimit të qytetarëve të mos shkojnë në qendrat e postës apo për të marrë pensionet, por të çohet në banesat e tyre dhe kjo të bëhet brenda javës së parë të muajit prill. Gjithashtu edhe nga Ministrja e Shëndetësisë Mana Stirliu, zoti Rama është informuar për procedurën që po ndiqet me marrjen e materialeve të tjera spitalore, ndërkohë që të shumë detaje të tjera jo përcjell kronika në vijim. Edhe pse në kohë lufte jo çdo gjë do të falet, kryeministri Edi Rama u tregua i prerë kur tha se pagesa e energjisë elektrike nuk negociohet. Pagesa e dritave do bëhen 1 për 1. Kush nuk do paguajë dritat, nuk do ketë drita. Nuk ka diskutim. Këtu nuk është bërë dedikos, përkundrazi. Dhe mos pagesa e dritave krijon një efekt zinxhir negativ në të gjithë hallkat e financave dhe pastaj nuk kemi mundësi të përgjigjemi nevojave të luftës, po jo vetëm kaq, po mund të përfundojmë pastaj në kolaps. Kështu që në mbledhjen me ministrat e Task Force-s, Rama kërkoi zero vonesa për paratë e pensionistëve. Kur është koha fikse? Muaj prill, në aplikimin për muaj prill. Muaj prill është shumë i gjatë, është më i gjatë se sa muaj prill i viteve të tjera dhe i viteve që do vinë. Kështu që kur konkludohet kjo? Ne përfundojmë këtë javën e parë të muajit prill. Ashtu da. Kjo normalisht është ëmbëlsira në fund, po ne kemi ilaçin në fund tani. Kështu që Nga Ministri e Shëndetësisë, kryeministri u informua mbi materialet spitalore që vijnë nga Turqia. Sot kemi shpërndarë më shumë se 50.000 elemente të setet e mbrojtjes personale, presim që në punëtimet të vazhdim të kemi 167.000 maska në dispozicion, 167.000 veshje të padepërtueshme, boreza liçkide, më shumë se 50.000 tyvek pritën të vinë përsëri, 30.000 syze mbrojtëse, ekrane mbrojtëse, gjithashtu dhe gjithëria e dezinfektantëve ka shumë të nevojshëm. Konsiderohet
Ndërkohë, ministri i rindërtimit Arben Ahmeta njoftoi se tenderi për rindërtimin e shtëpive dhe objekteve të tjera post tërmet ka dështuar dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të rihap sërish tenderin për një afat 10 ditor. Janë ankesa dhe e vetmja këshill. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë komunikim dhe informacionet që përcolle. Në Durrës nga koronavirusi është shënuar një viktim dhe 8 persona të infektuar. Rasti më i fundit ka qenë ai i një efektivit policisë. Kam komunikim të drejtë për drejt kolegin Elitiona Doko nga qyteti i Durrësit. Mirëmbrëma Elitiona, atëherë çfarë mund të na thuash për historikun e këtij rasti që sapo përmendëm? Përshëndetje Arlind, në fakt është evidentuar dhe rasti 9 në qytetin bregdetar të Durrësit lidhur me virusin COVID-19, ndërkohë që me sa duket do të jetë pikërisht drejtoria vendore e policisë Durrësit vatra e re e këtij infeksioni, pasi ka dhe persona të tjerë të dyshuar, konkretisht bëhet fjalë për një tjetër punonjëse të administratës të drejtorisë vendore, e cila ka shfaqur shenjat e COVID-19 dhe është dërguar pas ditën e sotme në spitalin efektiv dhe pritet dhe përgjigje analizave në vijim në rast se do të evidentohet apo do të konfirmohet si mbartëse e këtij virusi. Bëhet fjalë për një zonjë e cila ishte pjesë e administratës dhe ishte në të njëjtën zyrë me personin e evidentuar dhe të identifikuar para ditën e sotme si mbartës i COVID-19. Ndërkohë që janë me 10 punonjës tjerë të administratës së policisë së Durrësit, të cilët janë futur në karantinë në banesat e tyre respektive, duke shmangur në këtë mënyrë edhe mundësinë e përhapjes së mëtejshme të këtij virusi dhe sikundër e theksova, vatra më e re aktualisht në qytetin e Durrësit do të jetë pikërisht drejtoria vendore e policisë. Të shpresojmë që të jetë një rast i lokalizuar herët dhe të mos ketë përhapje të gjerë, duke patur parasysh dhe rolin e rëndësishëm që kanë uniformat blu në të gjithë këtë proces që po ndodh në vendin tonë. Falenderoj, ishim me Elitiona Doko në qytetin e Durrësit, siç e shihni në ekran, kam në komunikim të drejtë për drejtë një tjetër kolege. Do të shkojmë në Elbasan me Belinda Ruçajn, kolegen tonë atje. Në Elbasan ndërkohë janë 3 konfirmuar si të prekur me koronavirus dhe për këtë do të mësojmë diçka më shumë në komunikimin tonë me kolegen në Elbasan. Belinda, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, si ka qenë historia e rastit konfirmuar sot në qytetin e Elbasanit? Arlind, mirëmbrëma, historiku i lëvizjeve në fakt 62 vjeçarit i konfirmuar mëngjesin e sotëm nga Ministria e Shëndetësisë është se ka patur një histori udhëtimi me shtetin fqinj me Italinë. Ai është kthyer prej andej në Shqipëri në datën 8 mars dhe me sa duket ende nuk ka një përgjigje më konkrete se nga e ka marrë këtë virus, pra është marrë në Itali apo është marrë në Shqipëri. Kjo i mbetet hetimit të epidemiologjisë për të zbardhur pra edhe këto detaje, por sigurisht ajo që vlen të theksohet në këtë lidhje është se ka patur një historik lëvizje me Italinë. Ajo që duhet thënë është se 62 vjeçari është transportuar mbrëmjen e djeshme me urgjencë drejt spitalit infektiv në Tiranë pasi ka patur shtrëngime në gjoks pra probleme me frymarrjen dhe se po merr atje mjekimet e nevojshme, por është në një gjendje stabël. Ndërkohë bashkëshortja e tij pas tamponimit që i është bërë, ka rezultuar negative, ndonse është dyshues fakti që të dy në një mjedis, pra në një ambient të shtëpisë, bashkëshorti tjetë me pozitiv, ndërsa bashkëshortja ka rezultuar negative. Për fat është bërë vetëm tamponimi i parë, pritet edhe një tamponim i dytë për zonjën, ajo është vetë karantinuar në shtëpi, nuk ka kontakte, nuk frekuenton pra vendet publike, dhe se Bashkia e Elbasanit që mëngjesin e sotëm pasi rasti është bërë publik nga Ministria e Shëndetësisë, ka dezinfektuar jo vetëm banesën ku jetonte çifti, por të gjithë godinën e tyre, një pallat që ndodhet në lagjen e Min Matraxhiu dhe më konkretisht përballë varrezave të dëshmorëve ose fare pranë parku të Rinia në qytetin e Elbasanit. Falenderoj, ishim me Belinda Ruçajn, kuptuam se si ka qenë historia e të prekurit të tretë konfirmuar tashmë në qytetin e Elbasanit me koronavirus. Ndërkohë Korça gjithashtu po përballet me një situatë edhe më të vështirë. Në 3 ditët e fundit 11 persona janë prekur nga koronavirusi atje, ndërsa 10 të tjerë janë vetë karantinuar. Iris Rezhda, siç e shihni, e kemi në komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma Iris, përshëndes. Atëherë 2 raste të reja u konfirmuan sot në Korçë. Çfarë mund të themi për situatën atje?
Arlind, Korça tashmë është një nga ato qytete që për një periudhë kohore prej 3 ditësh janë shtuar rastet e konfirmuara me koronavirus. Ditën e sotme janë shtuar 2 raste. Bëhet fjalë për një rastin e parë të cilin ne e kemi bërë publik që prej ditës së djeshme për një punonjës policie në drejtorinë vendore të qarkut të Korçës. Si duket, nga informacionet që ne kemi, ky punonjës ka udhëtuar në Greqi dhe në datën 13 mars ai është kthyer prej andej nga pika kufitare Kapshticës. Dyshimet e drejtorisë së shëndetit publik janë të forta që ai është infektuar në Greqi. Ndërkohë, rasti tjetër bëhet fjalë për një të moshuar, i cili sipas burimeve na është konfirmuar që është një 73 vjeçar i cili është fqinj me çiftin e të moshuarve, të cilin ne e kemi raportuar si çiftin e parë, i cili ka qenë i prekur me COVID-19. Ndërkohë që qyteti Korçës tashmë është në alarm, është një situatë mjaft shqetësuese për të gjithë qytetarët. Si duket, këtë ditën e sotme ata edhe janë ndërgjegjësuar për shkak edhe të masave të marra nga ana e policisë, por edhe nga rastet që tashmë shënojnë 11 vetëm për 3 ditë që ne kemi bërë publik rastin e parë. Ndërkohë kemi folur Iris edhe gjatë hapësirave informative ditës djeshme për rastet që tashmë janë në karantinë punojësit e kadastrës. Kujtojmë pra këtë rast, këtë situatë. Çfarë po ndodh me ta? U cilësua si një vatër e fortë, potencialisht flasim, çfarë po ndodh me autoritetet? Po mbahen në mbikëqyrje, ka një komunikim të vazhdueshëm me ta? Po Arlind, janë 53 punonjës të kadastrës së Korçës, të cilët janë karantinuar që në momentin që e fejuara e 30 vjeçarit ka rezultuar pozitive me COVID-19. Kjo është miratuar, është konfirmuar më saktë edhe nga një deklaratë zyrtare e kadastrës, ndërkohë që Drejtoria e Shëndetit Publik po bën monitorimin e të gjithë punonjësve. Aktualisht asnjëri prej tyre nuk na thuhet që të ketë simptoma të gripit, megjithatë kjo pritet të vijojë edhe më tej nga hetimi që po zhvillohet nga ana e Drejtorisë së Shëndetit Publik. Ndërkohë që nuk është vetëm kadastra e cila tashmë është karantinuar, ka karantinuar të gjithë punonjësit e saj, burime na kanë bërë me dije që do të fillojë edhe dezinfektimi i ambienteve të Drejtorisë Vendore të Policisë, për shkak se, siç na është thënë, edhe punonjësi i policisë i prekur me COVID-19 ka qenë prezent në punë. Kështu që është një situatë alarmante edhe për policinë e Korçës dhe pritet që të bëhet dezinfektimi i ambienteve të kësaj drejtorie. Iris Reshda, unë të falenderoj për këtë përshkrim të situatës në qytetin e Korçës, ku krahas rasteve që përmbahen vërejtim dhe atyre që tashmë janë konfirmuar, të paktën duket se qytetarët kanë një vetdije, janë treguar të përgjegjshëm sa i takon qarkullimit, apo jo Iris? Po Arlind, pas ditën e sotme, në fakt ne kemi qenë në teren, nuk kemi parë persona të cilët mund të qarkullonin në qytet, si duket ata janë ndërgjegjësuar, ndërkohë që para ditën e sotme kanë qenë të pakta lëvizjet në qytet, si duket kanë shkuar vetëm për të kryer pazaret në supermarkete, dhe ndërkohë pjesën tjetër të gjërave të tyre besoj e kanë lënë për ditët në vijim. Duhet thënë se nuk ka patur dyndje ashtu si ditët e kaluara në supermarkete apo edhe në dyqanet e lagjeve, po ashtu edhe në institucionet ku do të paguen dritat dhe ujë. Iris Reshda, falenderoj edhe një herë, ishim drejt për drejt në Korçë, ku mësuam informacionet më të fundit me kolegen tonë në qytetin Jug Lindor. Ndërkohë të nderuar shikues, siç mund të shihni her pas here në ekranin ton bëhen të përditësuara, ne ju raportojmë dhe nëpërmjet grafikës në pjesën e djathtë të ekranit, shohim në kohë reale shifrat që konfirmohen në rang botror dhe në rang lokal. Flasim për Shqipërinë, pra Shqipëria paraqet një situatë lokale krahasuar me atë botrore. Kemi shkuar për momentin që flasim në mbi 451.000 të prekur në total në të gjithë botën nga koronavirusi.
koronavirusi, ndërsa jetët e ndara si pasojë e Covid-19 janë mbi 20.000 siç raportohet dhe nëpërmjet shifrave zyrtare. Shqipëria ndërkohë, siç kemi thënë në hyrjen e hapësirës informative, aktualisht sipas shifrave zyrtare ka 146 prekur nga koronavirus Covid-19 dhe jetët e humbura në vendin tonë deri më tani janë 5. Vjojmë të ndërkohë me të tjera zhvillime, Banka e Shqipërisë ka vendosur ta ulë normën bazë të interesit në minimumin historik prej 0.5% si masë për të mbështetur ekonominë ndaj situatës koronavirusit. Kjo ulje nënkupton norma më të ulta interesi për bizneset që do të kërkojnë kredi gjatë kësaj periudhe. Guvernatori i bankës njoftoi se Banka e Shqipërisë po injekton likuiditet në sistemin bankar për të garantuar para të mjaftueshme për çdo tërheqje. Banka e Shqipërisë uli normën bazë të interesit në minimumin e saj historik prej 0.5% për të zbutur ndikimin ekonomik të koronavirusit. Ky lehtësim i mëtejshëm i politikës monetare do të mundësojë uljen e kostove për kredite reja. Ulja e normës bazë të interesit është një masë e nevojshme për reduktimin e kostës së huamarrjes së re, për reduktimin e kostës së shërbimit të borxhit ekzistues dhe për lehtësimin e qarkullimit likuiditetit në bizneset dhe në familjet shqiptare. Ajo ndihmon funksionimin sa më normal të mekanizmit të transmetimit politikës monetare, si dhe lehtëson presionin mbi bilancet financiare të operatorëve ekonomik, duke u dhënë atyre më shumë kohë, hapësirë dhe frymarrje për përballlimin e goditjes. Guvernatori Gen Seko njoftoi se përgjatë ditëve të fundit Banka e Shqipërisë ka arritur furnizimin e ekonomisë me monedha dhe kartë monedha për të garantuar pagesat me para në dorë si dhe tërheqjet. Të gjithë operatorët ekonomik duhet të jenë vendishëm se sistemi i pagesave do të funksionojë normalisht. Banka e Shqipërisë ka adoptuar strategjinë operacionale të injektimit të pakufizuar të likuiditetit në sektorin bankar. Ky sektor dhe nëpërmjet tij bizneset, familjet dhe sektori publik do të kenë mundësi të tërheqin pranë Bankës së Shqipërisë të gjithë likuiditetin e nevojshëm dhe të kërkuar prej tyre. Më herët Këshilli Mbikëqyrës kishte marrë masat për shtyrjen me 3 muaj të pagesave të kësteve të kredive për bizneset dhe individet në vështirësi. Aktualisht banka i vlerëson si të shëndetshme ekonominë dhe sistemin bankar përpos ndikimit të dyfisht të pandemisë në aktivitetin ekonomik, me uljen e prodhimit dhe të shitjeve, si dhe të ardhurave të familjeve dhe bizneseve. Fabian Cenko, mjek epidemiolog dhe profesor në Universitetin Zonja e Këshillit të Mirë këtu në kryeqytet, është në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Me sa duket pasim në vështirësi teknike në këtë komunikim me profesor Fabian Cenkon, sigurisht do të ritentojmë për të rilidhur, do të bisedojmë të në fakt në shifra më të gjera për të kuptuar më shumë në pozicionin ku ndodhet Shqipëria, gjithnjë referuar shifrave zyrtare të publikuara nga Task Forca dhe Ministria e Shëndetësisë. Kujtoj edhe një herë që në Shqipëri zyrtarisht janë 146 prekur deri më tani dhe 5 jetë të humbura. 13 shtetas shqiptarë ndërkohë të ardhur nga Malizi kanë mbetur në qytetin e Shkodrës dhe kanë të pamundur kthimin në qytetet e tyre për shkak të bllokimit të qarkullimit. Ata tregojnë se ju drejtuan policisë së Shkodrës, por nuk morën asnjë zgjidhje për problemin e tyre. Pezullimi i qarkullimit ndër qytetas të automjeteve ka sjell probleme për qytetarët të cilët duan të kthehen në banesat e tyre. I tillë është rasti i 13 shtetasve shqiptar të ardhur nga Malizi dhe që kanë mbetur në qendër të qytetit të Shkodrës. Prej 2 javësh ata punonin në Tuzë, por emergjenca e koronavirus ka detyruar shtetin fqinj t'i kërkojë kthimin në Shqipëri. Këta shtetas kanë udhëtuar në këmbë nga qyteti i Tuzit deri në pikën doganore të Hanit të Hotit, e prej andej një automjet i ka transportuar deri në Shkodër, ku prej disa orësh kanë qëndruar në pritje për të shkuar në Durrës, Tiranë apo qytete të tjera. Ishim direkt ke komisariat. Ishim komisariat, na thanë që gjeni makinë, të japim autorizimin shoferit të të çojë. Ne s'kishim mundësi me gjetë makinë, kërkuam ata mundësi, pyetëm. S'gjetëm edhe metëm këtu ku jemi tani. Edhe nga Malizi po vi, nga Podgorica, kemi ardhur në këmbë deri në Dogan, pastaj me makinë deri në Shkodër, nga tu të shtin nga ora 1, tu që jemi ka 4 orë. Po presim së na japim përgjigje, na thonë gjeni makinë vetë, të kishim makinë vetë, ne kishim ikë.
Shtetasit shqiptar bëjnë me dije se kanë kryer testimet në kufi nga stafi mjekësor dhe disponojnë autorizimin kur rezultojnë negativ nga koronavirus. Fabian Cengos është tash më herët mjek epidemiolog dhe profesor në Universitetin Zonja e Këshillit të Mirë këtu në kryeqytet, është në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në këtë komunikim me ne. Jemi zyrtarisht në pandemi sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por doja mendimin tuaj për referuar shifrave që janë publikuar deri më tani, në çfarë pozicioni është Shqipëria sipas jush? Në çfarë situate ndodhemi? Po Shqipëria që nga data 9 mars kur u verifikua dhe rasti i parë i pandemisë zyrtarisht, pra konfirmuar rasti i parë, ka një ecuri e cila pak a shumë ka marrë atë trajektoren e vendeve përpara saj, kështu që jemi në një trajektore për fat të keq do thoja ose për mënyrën se si duken numrat e ardhshëm, një trajektore që po ndjekim vendet e tjera. Në momenti që flasim në Shqipëri raportohen zyrtarisht 146 raste pra me përditësimin e ditës sotme. Si mendoni ju se e dikton kjo shifër menaxhimin e situatës? Kush janë rreziqet kryesore tani në këtë moment? Atëherë, padyshim që numrat rriten dhe vetë tipologjia e COVID-19, mekanizmat e tij transmetimit, aftësia e tij për tu transmetuar përtej gjithë përpjekjeve që po ndërmarrin jo vetëm Shqipëria, por edhe vende të tjera, tregon që numrat që po rriten nuk janë vetëm dhe nuk varen vetëm nga masat që po merren. Padyshim, masat që po merren kanë rëndësinë e tyre për t'i dhënë këtyre numrave, le të themi, ose kësaj trajektore një frenim. Megjithatë, ajo që unë mendoj është që tashmë, dhe kjo nuk është vetëm e sotme, gjithsesi nuk ka vetëm një metodë të vetme, nuk ka vetëm një strategji të vetme. Duhet ketë kombinim metodash, sepse çdo ndërhyrje, çdo modalitet që mendohet për ta frenuar shpërndarjen, ka pikat e veta dobta, ka le të themi elementet ku mund të dështojë ose ku nuk arrin dot të realizojë pritshmërinë. Kështu që ajo që ne duhet bëjmë dhe ajo që po bëhet praktikisht, por duhet të insistohet më shumë, është të kombinohen mënyra ndryshme. Izolimi social padyshim ka vlerën e saj, padyshim që jemi në një, për të paktën në këtë linje kemi bërë detyra është bërë në mënyrë, po themi, optimale, por duke lidhur pak dhe me Italinë, do doja thoja që shpeshherë kur përflitet Italia dhe kur interpretohen numrat e saj, ajo që bëhet është të vihet në dyshim strategjia e Italisë. Mos harrojmë që strategjia në vetvete nuk është i vetë një element që shpjegon numrat. Ndonjëherë dhe zbatimi i strategjisë është një element shtesë. Kështu që unë besoj që italianët, shqiptarët, europianët përgjithësi në aspektin social kanë një vështirësi në raport me azjatikët për të ndryshuar modalitetin e tyre të jetesës, për ditëshmërinë e tyre në funksion të masave që kërkon ky virus. Një pjesë e jona se ka kuptuar akoma se kush është shkalla po themi asaj çka duhet bëjmë sot tutje, një pjesë tjetër që ka kuptuar nuk mjafton, pra duhet kemi numra. Duhet krijojnë numra sepse çdo njeri që nuk ndjek po themi atë çka duhet bëj, izolimi social mund të hedhë në erë, mund të minojë, mund të bëjë pavlefshëm sakrificat e shumë të tjerëve. Sipas shifrave me që ju përmendët shifrat, numrat e raportuar sot flasin për 111 teste, nga të cilët 23 kanë rezultuar pozitiv. Çfarë tregon kjo për momentin ku jemi? Tregon një prapje të fortë, madhe? Po padyshim që kjo është e pashmangshme. Le të imagjinojmë një gjë që përgjithsisht çdo rast që kapet si pozitiv, ne nuk kapim rastet pozitive në momentin kur ata bëhen të tillë. Pra duke mos pasur një strategji, po themi, pak më agresive testimesh, dhe këtu dua të sqaroj që nuk kuptoj absolutisht testimet në masë, pra testimet në mënyrë, le të themi kështu, për dëshirë apo testimet e një protokolli i cili jetë më agresiv, ne nuk kemi aplikuar këtë mënyrë testimesh. Kjo tregon që janë kapur rastet të cilët kanë shumë arsye për të qenë pozitiv. Edhe këto raste, unë besoj që janë kapur mbas një javë apo 10 ditësh nga momenti që janë bërë pozitiv. Kjo do të thotë që 140 raste,
të cilët mund të kenë qenë 5, 6, 7 ditë pozitiv, janë mijëra ditë. Dhe në mijëra ditë, mekanizmat e transmetimit vetë se rriten. Kështu që sa më shumë rriten rastet, aq më shumë ne duhet të mendojmë logjikisht nga ana epidemiologjike, që aq më shumë raste të pakapura mund të kenë në popullat. Kështu që kjo është një interpretim deduktiv i numrave. Profesor Cengo, po mjekët, çfarë sigurie kanë me mbrojtjen që u ofrohet? Atëherë, unë padyshim që e konsideroj një element shumë të rëndësishëm mbrojtjen e mjekëve. Por po të ndalemi në raport me, po themi, me pjesën spitalore të trajtimit të kësaj epidemie, pasi le të themi ai që flitet më shumë dhe që është e drejtë flitet, është pjesa komunitare, izolimi social, ndjekja e rasteve, testimi e rasteve, gjetja mënyrave të reja për të kufizuar njerëzit në përditshmërinë e tyre që tjetë, le të themi, në pengim të shpërndarjes virusit. Por dhe pjesa e strukturave spitalore është një element shumë i rëndësishëm. Dhe unë këtu do veçoja 2 element. Mjekët, absolutisht është një detyrim jo vetëm moral i sistemit shëndetësor, i shoqërisë dhe i gjithë përpjekjeve që po bëhen në mënyrën më absolute, por mjekët janë dhe një nevojë domosdoshme e luftës që po bëhet sot dhe që do bëhet nesër me këtë sëmundje, e cila padyshim që do kërkojë edhe javë të tëra, le të themi në barikadën e luftës, do thoja. Por në raport me spitalet, unë pyes veten, është e logjikshme. Kush është strategjia e ndjekjes së rasteve, e trajtimit të rasteve tani që këto raste po kalojnë në një numër dyshifror që do avancojë? Pra unë them me vete, për sa kohë janë 30 dhe 20 dhe 15 vinë të infektivi, apo bëhen 100 dhe 50 vinë të infektivi, bëhen 150, po ku të bëhen 500, pra nuk e di, ideja është që do jetë e pamundur që rastet sidomos të letat apo mesatare të ndiqen te spitali infektiv apo te spitali i sëmundjeve pulmonare, Shefqet Ndroqi. Është e pamundur. Unë besoj që duhet të ketë, le të themi, një lloj identifikimi strukturash rajonale ndoshta për rastet e leta. Dhe ky është element i rëndësishëm, sepse në momentin kur strukturat që do merren me Covid 1, 2 apo 3, siç dëgjova që po mundohen të definojnë këto struktura, do jenë të dedikuara, kjo do ketë avantazhin e vet. Nga njëra anë do uli presionin tek spitali infektiv ku normalisht është niveli më i lartë i trajtimit dhe i kualifikimeve dhe i pajisjeve të mundshme. Nga ana tjetër, duke pasur disa struktura të dedikuara, do ketë më pak personel shëndetësor që do merret me këtë pjesë të kujdesit shëndetësor, dhe ndoshta deri diku do reduktohet një çik edhe nevoja për cilën jemi gjithë vetëdijshëm që setet e mbrojtjes individuale janë të vështira për të gjetur, numri i tyre që kërkohet është shumë i madh. Unë i dhash regjis një tabele cilën e mora nga protokollet që në Itali përdoren për përdorimin e këtyre seteve të dispozitiveve të mbrojtjes individuale. Pra, po qese spitale do stratifikohen, ku të diun, për shembull, disa spitale rajonale, cilat do duhet të kenë infrastrukturën, do duhet të kenë personelin shëndetësor, do duhet të kenë edhe pajisjet e nevojshme, të mund të krijojnë një mundësi për të trajtuar rastet e leta. Përvoja, po? Jo, unë doja të pyesja, doktor Cenko, për një perceptim që është krijuar që ne, shumica prej nesh, po përpiqemi të kuptojmë një periudhë ku do të kemi dalë nga kjo, po kam përshtypjen se nuk kemi ende një llogari të pikut të epidemisë. A është java ku ndodhemi dhe ajo e ardhshmja, momenti kur mund të cilësohet dhe piku i koronavirusit në Shqipëri? E keni ju një përllogaritje të tillë? Jo, nuk e kam këtë përllogaritje, por mjafton që të ndjekim vendet e tjera. Unë po shikoja disa nga rajonet në Italinë e Jugut, cilat le të themi kanë një ecuri të krahasueshme me Shqipërinë apo janë pak më shumë se Shqipëria. Kështu që ajo që unë do thoja është që unë kam dyshime të forta që ne të jemi pranë pikut të epidemisë. Të jesh pranë pikut të epidemisë do të thotë
që mbas pikut filloi rënja numrave. Kështu që unë besoj që do vijoj të ketë një rritje le themi në ritmin e trendit të këtyre 2-3 ditëve të fundit. Është logjikshme që të ndodhi kështu. Prandaj përgjigjja karshi këtij ritmi duhet të jetë e planifikuar, duhet të jetë e menduar. Dhe për të kthyer edhe një herë pjesës mjekëve, do konsideroja të domosdoshme përpjekjet për t'i garantuar mjekëve, kur them mjekëve duhet të kuptoj të gjithë kategoritë e stafit shëndetësor. Pra nuk ka asnjë ndryshim midis mjekut, midis infermierit, midis laborantit, midis mjekut laboratorit, midis sanitarit, sepse janë të gjithë pjesa më ekspozuar, pjesa më në risk, çka le themi do duhet që t'u japi dhe atyre qetësinë e punës që po bëjnë dhe me hapi gjithë dhe le themi garancinë që ata janë 100% motivuar në këtë detyrë të rëndësishme që u ka ngarkuar koha. Doktor, nëse do të marrim një tjetër tregues në të gjithë këtë histori, në të gjithë këtë situatë, nëse do t'i referoheshim moshës mesatare të vendeve të prekura, marrim për shembull rastin e Italisë, duke qenë se është rasti më tragjik referuar jetëve të humbura dhe është pranë nesh, Italia renditet tek 10 popujt më të plakur të planetit, ka një moshë mesatare 45.1 vjeç në rang kombëtar. Ne jemi në 32.5 vjeç. A është një faktor ky, është një tregues? Atëherë, padyshim që është një tregues. Por unë do thoja që referuar moshës sonë, ne duhet jemi pak më shpresplot, duhet jemi më optimist? Patjetër, por po të shikojmë proporcionet, numrat e rasteve dhe përqindja e atyre që kanë rezultuar fatale, pra këto janë kaq mëdha në Itali, sado që ne t'i reduktojmë me një koeficient në favorin tonë, prapë unë kam frikë se do kemi numra cilat në le themi për shoqërinë shqiptare, për atë çka ne dëshirojmë që kjo epidemi të mbarojë me sa më pak dëme, do jenë prapë numra të dramatik. Kështu që le themi pastaj ka dhe një gjë tjetër. Është një gjë mosha e personave të cilët janë prekur nga COVID-19 dhe kjo moshë mesatare le themi nuk është dhe aq e lartë, por është shumë e lartë dhe është domethënëse mosha e atyre që kanë rezultuar fatale kjo sëmundje. Pra 80 vjeç është moshë mesatare atyre që nuk kanë ndjetuar sëmundjes. Dhe këtu pastaj është një element tjetër nëse ata le themi kanë vdekur me COVID-19 apo nga COVID-19. Dhe kjo gjë shpjegon ndonjëherë dhe ato luhatjet e numrave të rasteve që raportohen nga vende ndryshme. Po gjithsesi, unë mendoj që kjo është një shkallë përkeqësimi e dhënave, po për te moshës sëmundja ka atë trendin që ka. Në Shqipëri karantinimi i qytetarëve duket se po bëhet në fakt sipas kërkesës autoriteteve, sipas udhëzimeve, si e shihni këtë? Dhe a mendoni se do të jetë afër koha që mund të kemi rezultatin e kësaj pra të ndërgjegjësimit të shqiptarëve për të ndetur brenda në shtëpi? Atëherë unë besoj që shtresat caktuara të popullsisë tashmë janë të përfshira në këtë ndërgjegjësim dhe në këtë vetë izolim, në këtë vetë karantinim. Ka pjesë të shoqërisë të cilët për arsye nga më ndryshmet injorojnë rrezikun dhe unë mendoj që një strategji komunikimi e cila duhet të shtresozohet për të gjitha nivelet e individëve duhet të jetë aktive, duhet të jetë agresive. Përtej asaj që mediat kanë bërë dhe absolutisht të bëjnë gjithë ditën, unë mendoj që ka ende punë për të bërë, sepse kjo është një luftë që e bëjmë gjithë bashkë. Kjo është një luftë ku ky është një trend ku të gjithë vagonet janë lidhur me njëri tjetrin. Pra sikur njëri vagon të dalë nga shinat, le themi pak a shumë ky është fati i gjithë vagonëve. Kështu që kjo është një përpjekje ku dhe grupet vulnerabël kanë rëndësinë e tyre, por dhe grupet më pak vulnerabël mund të shpërndajnë sëmundjen të parët. Kështu që kjo është le themi pak a shumë nevoja që ka ende për të komunikuar. Lidhur me rezultatin që karantinimi i popullatës ka dhënë në këto 2 javë, unë padyshim në mënyrë deduktive them, në mënyrë absolute le themi, do kishim qenë shumë më keq, sikur kjo gjë mos të ndodhte. Por në një moment kur testimet popullat janë kaq të kursyeera, ne nuk jemi në gjendje për ta matur, për ta kuantifikuar
se kush është, le themi, rezultati pozitiv që karantinimi ka prodhuar. Gjithmonë duke qenë bindur që kjo ka qenë një nga elementet e rëndësishëm. Në raport me rajonin, Greqia paraqet shifra më të larta se sa ne, Kosova është diku tek gjysma e shifrave të Shqipërisë dhe Maqedonia e Veriut me Malin e Zi janë po prap poshtë nesh. Si e shihni situatën në rajon në raport me vendin tonë? Po unë mendoj që rastet, atëherë, ka dy element të rëndësishëm për mendimin tim që mund të duhet përfshihen në krahasimin thjesht numerik të numrave. Elementi i parë është kur ka nisur epidemia, pra në kuptimin kur ka nisur rasti i parë. Kur është shënuar rasti i parë, qartë. Eksakt, sepse po e shikojmë, po bëjmë me dhjetra vendet, trendet e kurbave të këtyre vendeve, le themi, po fillojnë të ngjajnë shumë me njëra tjetrën. Në momenti kur një vend fillon më vonë, ja, shikojmë Turqinë. Pra, Turqia para një javë ndoshta apo diçka më shumë, por mas nesh pati rastet e para, dhe kishte një numër të ulët rastesh, ndërkohë që tani ka filluar atë rritjen eksponenciale, kështu që dhe vendet e rajonit kanë pasur rastet e para në momente të ndryshme. Ky është elementi i parë. Dhe elementi i dytë, nuk mund krahasohen numrat e rasteve të konfirmuara në vende ndryshme pa konsideruar edhe strategjinë e testimeve, sepse testimet, kontrollet e kontakteve të rasteve është një element që ty të jep mundësinë për të identifikuar më shumë raste apo më pak raste. Kur ti je më agresiv në testime, ti do gjesh më shumë raste, padyshim, por shumica të rasteve do jenë asimptomatik. Kur ti, le themi, je më i kujdesshëm, më i kufizuar, sepse ndoshta i tillë është dhe protokolli sipas cilit algoritmi që ti vendos se kush do testohet dhe kush jo, në atë rast do kesh më pak raste ndoshta, por ato raste do jenë në mënyrë më imediate, do kenë nevojë për kujdes shëndetësor. Doktor Cenko, duke qenë se përmendet testimet, kemi një zyrtar goxha të lartë referuar në raport me situatën, zoti Skënder Brata ju raportua pozitiv me koronavirus, po ndërkohë sot në një prononcim këtu tek ne na dy CNN, zëvendës ministre Era Kacolli tha se nuk është testuar, pra ka një grup zyrtarësh cilët po i prin kësaj situate që nuk janë testuar ende. A duhet të jetë i detyrueshëm testimi i këtij grupimi, pra të gjithë njerëzve që po prin këtë luftë? Atëherë, normalisht duhet të ekzistojnë protokolle të cilat përcaktojnë edhe kriteret cilat diktojnë edhe nevojën për testime. Për shembull, protokolli që përdor sot Italia për të testuar janë 3 algoritme. Pra ata testojnë ose personat cilët kanë shenja klinike orientuese në raport me COVID-19, por këto shenja orientuese klinike nuk shpjegohen me një etiologji tjetër, pra nuk ka një arsye për t'i vënë një diagnozë tjetër, nuk mendohet që kanë një shkak tjetër, dhe këta persona kanë dhe udhëtime në 2 javët e fundit. Për shembull, në vende ku kjo smundje ka qenë me shumicë. Ky algoritëm tani me shtimin e rasteve në gjithë botën le themi ka rënë dhe ka dalë algoritmi tjetër. Çdo person i cili ka shenja klinike të çfarë do lloji natyre dhe ka pasur kontakte me persona cilët kanë rezultuar konfirmuar, mjafton që të testohen. Ju po thoni që pyetja nëse ke qenë në Itali, pra nëse ke patur udhëtime kohët e fundit në Itali në vendin tonë, për momentin që flasim, a vlen më? Nuk ka më vlerë. Unë mendoj që nuk ka më vlerë sepse ka më shumë se 2 javë që Italia ka mbyllur çdo komunikim me Shqipërinë nga njëra anë, kështu që çdo një që ka qenë në Itali ka kaluar 2 javëshin e karantinës, por nga ana tjetër, ndërkohë që ne kemi 140 e kusur rastet konfirmuara, të cilat japin një bindje në nivelin e garancisë që mund të ketë që këto 140 sa mund të jenë gati edhe 1000 reale. Atëherë, kush është risku nëse ke qenë në Itali, kur ti ke një mundësi shumë më të madhe për të kontaktuar në rast se ti nuk je izoluar, nëse nuk po flas si i dyshuar, edhe si një qytetar i zakonshëm, nuk je vetë izoluar, nuk je vetë kufizuar në lëvizjet tua. Kështu që 2 javë në Itali apo i vendeve të tjera tashmë nuk ka më vlerë. Jemi mbyllur, çdo vend është mbyllur dhe komunikimet me njerëzit janë minimizuar në mënyrë drastike.
Profesor Fabian Cenko, unë të falenderoj për këtë bisedë që zhvilluat me ne. Faleminderit. Ndërkohë të nderuar shikues, do të shohim një shifrat zyrtare të bëra publike gjatë ditës së sotme nga Task Forca dhe Ministria e Shëndetësisë për situatën e koronavirusit në vendin tonë. Pra aktualisht jemi në 146 raste në total të konfirmuara dhe kemi aktualisht në momentin që flasim 5 jetë të humbura si pasojë e infektimit me koronavirus dhe si rrjedhoi COVID-19. Tirana prin listën si gjatë gjithë këtyre ditëve ku kemi raportuar prin listën e të prekurve me në total 83 të prekur, kemi 3 jetë ndara, në fakt po shtoj dhe rastin e një tjetër rast tek shifrat e Tiranës, kemi 83 të infektuar me koronavirus, vijon Durrësi më tej sipas renditjes që kemi bërë ne me 9 të infektuar, është ndarë nga jeta një person në Durrës për shkak të COVID-19, 2 janë të prekur në Rogozhin, Lushnja ka 4, ndërkohë që një person ka humbur jetën si pasojë e COVID-19 në qytetin e Lushnjës. Fieri ka një shifër mjaft domethënëse 14, është i dyti pas kryeqytetit, qyteti i Fierit për numër të infektuar ish 14, vijon më tej në listën tonë Elbasani me 3 prekur, pra 3 infektuar të rezultuar pozitiv zyrtarisht në këtë qytet. Kavaja ka 4 të infektuar, një ndërkohë është ndarë nga jeta në qytetin e Kavajës, në Korçë janë 11 të tillë, pam situatën me kolegen tonë Iris Reshda, ndërkohë qyteti i Korçës në arkun kohor të 3 ditëve ka regjistruar 11 raste pozitive zyrtarisht. Në Vlorë janë të konfirmuara 5 raste me infektim nga koronavirus, në Shkodër 3, në Lezhë 4, Beratin ka regjistruar zyrtarisht 1 rast, Hasi 2 të tillë dhe Kruja që ju shtua listës së qyteteve të infektuara gjatë ditës së sotme ka 1 rast të konfirmuar zyrtarisht sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe Task Forces për koronavirusin. Harta në të majtën e ekranit dhe në të majtën e kësaj grafike na jep të kuptojmë shtrirjen tashmë në 14 qytete të vendit tonë të prekurve me koronavirus. Sot kujtoj që janë zhvilluar 118 testime, pra në harku në kohor të 24 orëve, sipas raportimit të Task Forces, dhe 23 të prekur ju shtuan listës me 123 të ditës djeshme. Në spitalin infektiv aktualisht ndodhen 72 pacient, janë informacione zyrtare këto, janë të shtruar pra 72 pacient, 4 prej tyre janë terapi intensive, 3 pacient siç kanë bërë të ditur autoritetet janë të intubuar dhe ndodhen në gjendje të rëndë. Ky është informacioni i fundit për ta, nuk ka një përditësim, ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në momentet që këto informacione janë publikuar për gazetarët dhe për mediat. Dhe siç është thënë në raportimin e fundit të Task Forces, është bërë ditur se dhe është cilësuar si lajm i mirë që 17 qytetarë deri në këto momente janë shëruar, ata janë pjesëtuar të shtruar aktualisht dhe të vetë izoluar. Ndërkohë, të dhënat e tjera flasim për 738 viktima janë shënuar në Spanjë sipas përditësimit të ditës fundit. Në Itali, ndërkohë, është një shifër rreth 700 viktima, saktësisht është diku tek 684 në 24 orët e fundit sipas përditësimit bërë nga mbrojtja civile në Itali. Një detaj për të shtuar këtu është se edhe vetë shefi i mbrojtjes civile italiane është prekur, ka patur shenjat koronavirusit dhe për shkak të situatës së tij personale ai ka anulluar konferencën për shtyp ku përditësonte çdo ditë në orën 18, pra anulloi atë të ditës së sotme për shkak se ka shfaqur simptoma të koronavirusit. Në të gjithë botën, numri i infektuarve ka kaluar shifrën e 450.000, jemi në 451.000 të infektuar në total në të gjithë globin, me mbi 20.000 jetë të marra pra si pasojë e COVID-19, ndërsa të shëruarit janë 111.900, pra jemi diku tek 112.000 persona që janë të shëruar nga koronavirusi. Ashtu si njerëzit, edhe kafshët ndërkohë kanë emergjenca shëndetësore, por orari i izolimit i ditëve të fundit i privon blegtorët nga ndihma mjekësore 24 orëshe për baktitë e tyre. Veterinerët ndërkohë këshillojnë që të mos neglizhohet vaksinimi i kafshëve shtëpiake.
Këto ditë të koronavirusit janë të vështira jo vetëm për njerëzit, por edhe për kafshët, të cilat po ashtu ka nevojë për ndihmë mjekësore. Sajmir Qosja është mjek veteriner në zonën e Pez Helmësit. Gjatë ditëve të izolimit, ai u shërben blegtorëve vetëm në orët e lejuara për lëvizje. Por një lloj si humanët, edhe kafshët kanë emergjenca shëndetësore që nuk pyesin për orare. Veterinerët duhet të jenë non-stop çdo 24 orë duhet të jenë në qendër gatishmërie. Edhe duke qenë se ne nuk vim dot në orar, po do ta shtyjmë për në orën 5 mëngjesit deri në orën 1 paradite, prapë sa arrim të mbulojmë dot të gjitha rastet. Sipas mjekut veteriner, konsultat telefonike me blegtorët mund të zgjidhin shumë pak çështje të shëndetit të kafshëve. Rreth 5% e problemeve mund të japin asistencë vetë fermerët, ndërsa pjesën tjetër 90% të rasteve 95% duhet jemi ne vetë aty. Një lindje cesariane s'mund ta bëj një fermer. Sigurisht që duhet ndihma mjekut veteriner. Sëmundjet respiratore. Studimet e deritanishme kanë treguar se kafshët shtëpiake nuk preken nga koronavirusi, por veterineri këshillon të mos neglizhohet vaksinimi i tyre për sëmundje që kanë lidhje me rrugët e frymarrjes. Që të gjithë pronarët e kafshëve të shoqërimit duhet bëjnë aplikimin e vaksinave të bortedellës, edhe vaksinat e tjera të cilat janë shumë të nevojshme. Duke ruajtur shëndetin e kafshëve të tyre shtëpiake, ato arrin të ruajnë edhe shëndetin e tyre personal. Sipas ekspertit, në situata pandemie, të gjitha kafshët, duke filluar nga gjedhit, të imtat dhe kafshët e shoqërimit, ka nevojë për përkujdesje të veçantë. Kjo kërkon zbatimin e skemave të vaksinimit të gjitha kafshëve dhe dezinfektime të stallave. Institucionet shtetërore raportuan tek presidenti Ilir Meta mbi masat e marra kundër pandemisë të Covid-19 në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Sipas kreut të shtetit mbizotroi një frym konstruktive dhe uniteti dhe pati dakordsi për informim të vazhdueshëm. Covid-19 ka bërë atë që faktorët vendase ndërkombëtar nuk e bën dot për një muaj të tërë të krizës politike, të ulë në një tryezë palët edhe pse virtualisht. Mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare u dominua nga masat që janë marrë dhe do të merren nga qeveria për përballimin e situatës në vend, përballimin e situatës ekonomike, masat e marra për rikthimin e shtetasve shqiptar në AD. Burimet nga mbledhja i thanë dy CNN se kryeministri Rama dhe antarët e qeverisë informuan për skenarët që të duhet të përballohen në varësi të zhvillimit të situatës. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha shprehu pikpamjet dhe sugjerimet e opozitës për të përballuar këtë pandemi. Qytetarëve tu garantohet ushqimi dhe shërbimi duhur shëndetësor. Biznesit i duhen dhënë garanci se do të bëhet gjithçka për ta mbështetur me vendime konkrete. Duhet një plan masash për fermerët. Nga ana e tij, presidenti Ilir Meta ka cilësuar mbledhjen shumë konstruktive. Mbledhja që u zhvillua në një frym tepër konstruktive dhe bashkëpunuese, pati si qëllim kryesor unifikimin e të gjitha energjive për të përballuar me efikasitet të plotë këtë pandemi. Në fund, palët u zotuan për të vijuar informimin në vazhdimsi për situatën. Shkon në 71 numri të prekurve nga Covid-19 në Kosovë. Autoritetet shëndetësore njoftuan të mërkurën se 8 persona të tjerë rezultuan pozitiv ndaj koronavirusit të ri pas testimeve të bëra. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tha se në total gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 34 vetë. Në datën 22 mars, Kosova regjistroi viktimën e parë nga koronavirusi. Më herët, drejtoresha e klinikës infektive Lindita Ajaza e Berisha tha se 28 pacientë ndodhen të shtruar në spital dhe se 8 prej tyre kanë nevojë për oksigjen. Greqia raportoi mbi 740 prekur dhe 20 viktima nga Covid-19. Rritje të rasteve ka pasur edhe në vendet e tjera të rajonit si Maqedonia e Veriut, Mali i Zi apo Serbia. Greqia raportoi 50 raste të reja me Covid-19, duke e çuar shifrën totale në 740 të infektuar. Viktimat në shtetin Helen janë 20. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis në një video mesazh uroi qytetarët për përvjetorin e pavarësisë dhe u kërkoi të qëndrojnë në shtëpi, pasi është një mënyrë efikase për të mposhtur pandeminë. Edhe Maqedonia e Veriut raportoi raste të reja me bilancin total që shkon në 150 të infektuar dhe 2 viktima. Një doktor shqiptar nga Kumanova ishte ndër rastet e fundit të konfirmuara me Covid-19, ndërkohë autoritetet kanë angazhuar avion charter për të kthyer qytetarët e mbetur jashtë vendit. Situatë problematike paraqitet në Serbi, ku numri i viktimave ka shkuar në 4. Të infektuarit janë 303 dhe së fundmi u konfirmuan me koronavirus 2 foshnjë dhe një zyrtar i lartë i Ministrisë së Mjedisit. 20 pacient janë në terapi intensive.
Edhe Malizi nuk po frenon dot për hapjen e pandemisë. 52 janë të infektuarit, ndërsa një person ka humbur jetën dhe 10 të tjerë kanë komplikacione. Bosnia-Hercegovina raporton mbi 160 infektuar dhe 3 viktima nga koronavirus. 3 persona kanë humbur jetën në këtë shtet dhe disa të tjerë janë në terapi intensive. Pandemia po përhapet me shpejtësi edhe në Kroaci, vendi i cili konfirmoi 380 të infektuar me COVID-19 dhe një viktim. Itali u shënuan 683 viktima dhe 3491 raste të reja në vetëm 24 orë sot, ndërkohë u anullua konferenca e përditshme orës 18, ku raportohet mbi situatën pasi edhe shefi mbrojtjes civile italiane Angelo Borrelli ka shfaqur simptomat koronavirusit. 683 viktima dhe 3491 raste të reja në vetëm 24 orë. Ky është bilanci i dhimbshëm që vjen nga Italia fqinje. E megjithatë, ulja e numrit të rasteve për të 4 ditë radhazi po lexohet si një sinjal shprehse në mes të errësirës që ka kapluar vendin. Edhe viktimat shënojnë një rënje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. Mbrojtja civile përditëson të dhënat çdo pasdite në orën 18, kur jo vetëm Italia, por edhe gjithë bota mbajnë frymën pezull në pritje të bilancit të ri. Por këtë herë mungoi kreu i mbrojtjes civile Angelo Borrelli, i cili është vetë izoluar pas shfaqjes së simptomave të COVID-19. Ai është në pritje të rezultateve të testit, edhe pse tamponi i parë të cilit ju nënshtrua e nxori negativ. 4 mjek të tjerë humbën betejën me koronavirusin e ri, duke çuar totalin e viktimave mes këmishave të bardha në 33, ndërkaq që Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi se gjithë njerëzimi është i kërcënuar nga COVID-19, duke njoftuar një plan global kundër pandemisë që parashikon lëvrimin e $2 miliardë për të luftuar sëmundjen. Mirë, nderuar shikues, është momenti që të shohim të dhënat globale sipas hartës së propozuar nga Universiteti Amerikan John Hopkins. Flasim për 454.398 të prekur. Aktualisht momentin që flasim është ky përditësimi i fundit sipas kësaj harte të servitur nga ky universitet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Numrin e të prekurve vijon ta mbaj Kina si primat 81.661 është numri i të prekurve në Kinë, ku deri tani janë humbur 3.285 jetë njerëzish, ndërkohë janë shëruar 73.773 është shifër shumë domethënë se kjo e të shëruarve në Kinë. Italia ndërkohë që mbetet ende sipas raportimeve vatra kryesore e pandemisë globale të koronavirusit për shkak të numrit të jetëve të humbura. Aktualisht që flasim është në 74.386 të prekur, pra të infektuar. Ky është numri të infektuarve. Jetë të humbura në Itali janë 7.503 sipas përditësimit të sotëm, ku mbrojtja civile në Itali raportoi 683 jetë të humbura, ndërsa të shëruar në Itali janë 9.362. Në vend të tretë, sipas shifrave të prekurve të infektuarve nga koronavirusi janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 61.167 të infektuar numërojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës sipas përditësimeve të fundit të kësaj analize që sjell John Hopkins University. 849 vdekje janë shënuar në SBA, ndërsa të shëruarit janë 354. Këto pra sipas hartës së John Hopkins janë 3 vendet e para pra më të dëmtuara sipas infektimit të koronavirusit dhe pandemisë globale. Ne ndërkohë do të shkëputemi këtu për të ndjekur emisionin e biznesit, ekonomisë këtu në A2 CNN dhe së bashku do të kthehemi në orën 21 me të ftuar Gjorgjina Kulin, shefen e infektivit pediatris, por jo vetëm. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio në këtë pjesë të dytë të ditarit special kushtuar situatës me koronavirusin. Jemi fill pas hapësirës kushtuar ekonomisë dhe biznesit koleges Aurora Sulçe këtu në A2 CNN. Do të vijmë të flasim për koronavirusin dhe si ai po krijon impaktin e tij në vendin tonë. Do t'ju referohemi në nisje të kësaj hapësire të dytë të ditarit, shifrave të përditësuara dhe zyrtarizuara gjatë ditës sotme nga Task Forca e Shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë. Jemi në kuotën e 146 të konfirmuarve në vendin tonë. Kujtojmë që qyteti i Krujës është shtuar hartës dhe listës së qyteteve që kanë tashmë zyrtarisht të prekur me koronavirus. Është vetëm një i tillë në qytetin e Krujës, por ndërkohë duke i marrë qytetet
më të prekura, lista kryesohet nga kryeqyteti me 83 të tillë, 2 ndërkohë janë viktimat në Tiranë, Durrësi ka 9 të prekur me koronavirus dhe 1 të vdekur, Rogozhina ka 2 të infektuar, Lushnja 4 të infektuar, ndër të cilët 1 ka ndërruar jetë. Në Fier janë shënuar 14 raste, qyteti i Fierit është i dyti sa i takon përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Mëtej Vion Elbasani me 3 raste të infektuara, Kavaja me 4 të tilla dhe 1 person që është ndarë nga jeta për shkak të COVID-19, në Korçë janë 11 raste me të infektuar zyrtarisht dhe të konfirmuar nga Task Forca dhe Ministria e Shëndetësisë. Qyteti i Vlorës ka 5 të prekur me koronavirus dhe COVID-19, Shkodra ka 3 të tillë, Lezhë 4, Berati 1, Hasi 2 dhe Krya, siç thash në fillim, ju shtua sot listës së qyteteve të prekura me 1 të infektuar dhe të shpallur zyrtarisht nga Task Forca. Njollat me ngjyrë të kuqe në hartën e Shqipërisë na tregojnë dashtrirjen gjeografike të koronavirusit. Është i prekur kryesisht mesi i Shqipërisë, Shqipëria e mesme me Tiranën, Durrësin, Kavajën, Rogozhinën, mëtej për të vjuar në jug me Fierin, Lushnjen, Vlorën dhe në juglindje të vendit është Korça, ndërsa në veri kemi Hasin dhe Shkodrën të prekura me 5 të tillë. Sa i takon shifrave të tjera, në rang botror, janë shënuar në Itali, përmendim Italinë gjithnjë të nderuar shikues, pasi është vendi më indikuar nga e gjithë kjo pandemi, është numri më i lartë i viktimave në të gjithë botën, në shtetin italian, në shtetin tonë fëqinj, ku vetëm sot u raportuan nga mbrojtja civile italiane 683 jetë të ndara për pasojë të COVID-19. Një fakt interesant dhe një detaj interesant është se gjatë ditës sotshme Andrea Borrelli, shefi i emergjencës i mbrojtjes civile italiane, duhet të paraqitej përpara mediave dhe siç është bërë rutinë gjatë ditëve të fundit, në orën 18 duhet të raportonte shifrat e përditësuara me situatën e koronavirusit në Itali, por është anulluar konferenca gjatë ditës sotme, pasi edhe vetë shefi i mbrojtjes civile italiane ka shfaqur simptoma të koronavirusit, flitet për temperaturë pra të Borrelit, shefit mbrojtjes civile në Itali. Siç thamë, janë 638 viktimat e raportuara gjatë ditës sotme në Itali. Në Spanjë, ndërkohë, Spanja është një tjetër shtet që po njeh rritje galopante të prekurve dhe viktimave si pasojë e COVID-19. Autoritetet dhe mediat në Spanjë thonë se Spanja po ecën edhe me ritme më të mëdha se sa Italia, pra në raport midis dy vendeve. Sot në Spanjë u raportuan 738 viktima, është një shifër e lartë, shumë në raport edhe me Italinë, pra Italia ka patur shifra disi më të ulta gjatë ditës djeshme dhe pardje, por ndërkohë është rritur frikshëm gjatë 2 ditëve të fundit numri globalit prekurve. Aktualisht që flasim janë 458.900 të prekur, jemi gati tek 460.000 të prekur në rang global dhe mbi 20.000 persona kanë humbur jetën si pasojë e COVID-19, janë 20.800 aktualisht që flasim, ndërsa të shëruarit, siç raportohet nga përditësimi i shifrave të marra kryesisht në mediat ndërkombëtare, është 113.700. Pra kjo është shifra e personave që janë rekuperuar dhe cilësohen tashmë si thuajse të dalë nga e gjithë situata me COVID-19. Të prekur ndërkohë nga koronavirusi rezultojnë edhe fëmijë, siç raportohet anë mban botës. Organizata Botërore e Shëndetësisë që në shpërthimin e epidemisë në Wuhan, në Kinë, njoftoi se edhe fëmijët nuk bëjnë përjashtim. Për të folur rreth tyre, ne do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë tani me Gjorgjina Kulin, shefe e infektivit pediatrisë. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe për mundësinë për të komunikuar me telespektatorët dhe me të gjithë popullin në këto momente ku besoj të gjithë janë të interesuar për informacionin që ne japim në vazhdimsi. Faleminderit. Dhe që e mundsoni ju mediat. Faleminderit që gjetët kohën, e kuptojmë që është një situatë e vështirë dhe të gjesh kohën edhe për të komunikuar me mediat dhe dim që është goxha mbas edhe e pamundur, po zonja Kuli duhet ta nisja bisedën me ju për pikërisht për fëmijët, sa të rrezikuar janë ata vërtet në këtë situatë?
Fëmijët në fakt janë njësoj të ekspozuar dhe mundësin e infektimit e kanë njësoj si gjithë populata tjetër. Pra, nga rastet që referohen në botë, nga artikujt e referuar si edhe nga komunikimi që kemi në një rrjet internacional me 90 shoqata pediatrike të botës, referohen raste pediatrike pra të fëmijëve të infektuar me koronavirus, por fatmirësisht në 90% të rasteve këto forma janë forma pa shenja, pra asimptomatike, ose forma të lehta apo të moderuara që kalojnë në kufit e një infeksioni viral të zakonshëm. Megjithatë dhe numri i fëmijëve të prekur, pra si përqindje, në raport me numrin total të prekurve dhe të grupmoshave të tjera është shumë më i vogël. Po t'i referohemi epidemisë së Kinës, meqense tashmë, si thuaç, ajo e ka konkluduar pjesën më të madhe të rasteve, numri i fëmijëve është 18% në krahasim me gjithë numrin e përgjithshëm të referuar të rasteve të infektuara. Numri të prekurve po thoni apo jo? Pra, fëmijëve të infektuar, po, në krahasim me numrin e të prekurve. Fataliteti për fëmijët ka një përqindje në raport? Fataliteti nuk janë raste sporadike shumë të ralla që janë të shoqëruara me smundje të tjera, me anomali të rënda të lindura, kështu që fatmirësisht fatalitetet pothuajse janë zero. Në një komunikim të pothuajse të përditshëm që kemi me të gjithë pra shoqatat pediatrike botërore, mbrëm pati një komunikim midis nesh dhe secili në fund të ditës dha shifrat për fëmijët e infektuar në vendet e tyre dhe shumica thoshin që kemi shumë pak, nuk kemi. Rastet e fundit të referuara ishin 2 neonat të lindur mbrëm në Serbi që rezultuan pozitiv nga koronavirusi, por që janë në kushte të mira shëndetësore. Ne në vendin tonë kemi të testuar nga kontaktet një pjesë të mirë të fëmijëve, nga të cilët 2 fëmijë të moshës 0 deri në 14 vjeç kanë rezultuar pozitiv, por janë në kushtet e shtëpisë, madje njëri është pa shenja të smundjes, kurse fëmia tjetër është me shenja të një temperature të kontrollueshme dhe jo me kriteret e hospitalizimit. Po thoni që është me një temperaturë të kontrollueshme një nga fëmijët në Shqipëri, po, e qartë në vendin tonë, por ka një trajtim të veçantë për fëmijët ndryshe nga të rriturit në këtë rast? Jo, në fëmijët janë të njëjtat parime të trajtimit si dhe tek të rriturit, megjithse pra tolerohet më mirë nga fëmijët, përdorimi i antipiretikëve, sigurisht pra ulësve të temperaturës dhe do të preferonim paracetamolin, siç është përmendur edhe nga kolegët edhe për të rriturit. Duhet mbajtur mirë hidratimi i fëmijës, pra dhënia e lëngjeve, se tek fëmijët shifet më shpejt humbja e lëngjeve dhe dehidrimi se sa tek të rriturit. Në këtë rast, për dehidrimin ndihmojnë dhe shifrat e temperaturës, të cilat për një sipërfaqe të madhe trupore, siç është fëmia në krahasim me peshën, mund të humbasin shumë më tepër lëngje se sa një i rritur në po të njëjtat shifra të temperaturës. Pra, ulësit e temperaturës, hidratimi, lëngjet, ushqimet e përzgjedhura dhe të shumëllojshme, sipas grupmoshave sigurisht, janë masat kryesore që rekomandohen për mjekimin e fëmijëve në këto situata. Sigurisht që prindrit rekomandohet të japin qetësuesit e temperaturës dhe lëngjet e kontrolluara, por nuk do të thoshja që këtë situatë për kujdesje individuale ta bëjnë për një kohë pa afat. Në qoftë se fëmia ditën e 2, të 3, të 4 të smundjes shfaq shenja të rënduara si rëndim të frymarrjes, frymarrje me flegra të hundës, koll të fortë që bëhet pengesë për aktivitetin normal të fëmijës, apo pastaj dhe më tepër nxirje të lëkurës apo shenja të tjera të vështirësisë së frymarrjes, patjetër duhet të drejtohet tek mjeku pediatër, mjeku i familjes apo mjeku pediatër me një telefon ose me një komunikim nëpërmjet 127-s apo në bazë të direktivave që janë dhënë për të gjithë pacientët që mund të paraqesin ankesa në këtë situatë. Zonja Kuli, a rekomandohet në këtë situatë që të bëhen vaksinat periodike, ato që bëhen sipas kalendarit për fëmijët? Çfarë ndodh nëse ka një rast të cilit i mbivendoset me COVID-19?
Shumë mirë që ma bët të pyetje, sepse edhe unë kisha ndërmend të ndërhyja, se edhe nga shumë biseda që kemi dëgjuar këto ditë nëpër media, ka pasur një konfuzion në lidhje me vazhdimsinë e vaksinave. Vaksinat patjetër që rekomandohen të bëhen. Pra, një fëmijë që ka në kalendarin e vaksinës vaksinën e radhës, patjetër duhet ta bëjë atë, sigurisht kur fëmia është në gjendje të mirë shëndetësore. Jo vetëm në rastin e Covidit, por edhe në rastet e tjera, ne nuk rekomandojmë aplikimin e vaksinës nëse fëmia ka pak temperaturë ose ka shenja të një viroze apo dhe të një infeksioni tjetër. Por nëse fëmia është në gjendje të mirë shëndetësore, patjetër ai duhet të bëjë vaksinën e radhës, sepse shkaqet që fëmijët i kalojnë më lehtë këtë infeksion ose i kalojnë preken më pak, akoma nuk janë zbuluar krejtësisht, por një nga hipotezat që hidhen edhe nga shkencëtarët sot në lidhje me këtë diferencim të prekjes së fëmijëve është pikërisht afërsia me moshën vaksinale. Pra presupozohet që kjo tërësi e vaksinave që bëjnë fëmijët në moshë të vogël, këto antikorpe të provokuara nga vaksinat, pavarësisht që janë jo specifike për sëmundjen, ndikojnë në përgjithësi në rritjen e imunitetit. Edhe për fëmijët, shpresojmë që mos ketë më raste të tjera, ju na thatë që janë 2 të tillë në kryeqytet, janë besoj? Po, janë raste të kryeqytetit. Doja t'ju pyesja për karantinën për fëmijët, si do të veprohet? Do të bashkohen me pacientët e tjerë nëse do të jetë nevoja për të karantinuar, pra në spitalet e cilësuara si spitale Covidit tashmë? Jo, nuk duhet të dinë të gjithë që nëse do të kemi raste për hospitalizim, ne në shërbimin e pediatrisë infektive kemi një pavion krejtësisht të dedikuar për fëmijët me Covid eventualisht që do të kenë kritere për shtrimin në spital. Është një pavion me një hyrje të veçantë, krejtësisht izoluar nga pjesa tjetër e spitalit, dhe nuk ka lidhje as me urgjencën e pediatrisë, pra në rastet që neve do të na sinjalizohet për ardhjen e një fëmije që është i prekur nga infeksioni i Covidit, ne i kemi të gjitha mundësitë për hospitalizimin dhe për izolimin total të tyre. Pra janë marrë të gjitha masat, madje kemi bërë dhe disa ndryshime të infrastrukturës, të disa dyerve, në mënyrë që të bëhet izolim krejt nga pjesa tjetër e spitalit. Pra kemi një ambient të veçantë për fëmijët që do të duhet të hospitalizohen. Ne kemi padur dhe Ministren e Shëndetësisë në komunikim pak ditë më herët dhe edhe sipas shifrave që ajo na konfirmoi, femrat, shtojmë këtu dhe fëmijët, kanë prirje për të prekur më pak. Si shpjegohet kjo shkencërisht, zonja Kuli? Në përgjithësi, po t'i referohemi incidencës së sëmundjeve infektive, në përgjithësi, flasim në radhë parë për femrat, është parë që meshkujt preken shumë më tepër se sa femrat, dhe ka disa shpjegime, disa e lidhin me hormonet estrogene, pra që janë hormonet femrore, të cilat kanë një efekt mbrojtës protektiv ndaj infeksioneve të ndryshme, dhe njëkohësisht edhe me disa ndryshime imunologjike që favorizojnë femrat në bazë të 2 kromozomeve X që kanë ato. Ndërsa përsa i përket fëmijëve, fëmijët në përgjithësi janë të ekspozuar në moshat e vogla ndaj shumë virozave respiratore. Duke kaluar shumë viroza, ato krijojnë një farë imuniteti dhe mendohet që kjo ndihmon në përgjithësi në mbrojtjen dhe nga ky virus respirator, që është në fakt një virus i grupit korona, që ekziston më përpara si grup i virozave respiratore, por sigurisht jo ky virus, grupi i viruseve korona që e kemi dëgjuar dhe herë të tjera. Nga ana tjetër, mendohet që vaksinat, siç thash, meqense mosha fëminore është shumë afër aplikimit të vaksinave, mbrojnë ndaj kësaj, dhe disa shkencëtar kanë hedhur dhe hipotezën e këtyre receptorëve që kanë në mushkëri në lidhje me thithjen, me marrjen e virusit. Janë parë që këto receptorë tek fëmijët janë më të pakët, më pak të ekspozuar dhe më pak të zhvilluar. Prandaj virusi, si thua, kur hyn në organizëm, nuk qenë vend ku të kapet dhe të depërtohet pastaj për të dhënë shenjat respiratore. Megjithatë, të gjitha këto janë hipoteza, ndoshta në të ardhmen do të sqarohen më me hollësi si thua, kjo mbrojtje natyrore e fëmijëve ndaj këtij virusi. Ndërkohë, doja t'ju pyesja, ne bëjmë përditësimin e dhënave referuar atyre çfarë publikon Task Force dhe Ministria e Shëndetësisë çdo ditë që prej datës 9 mars, kur evidentuan rastet e para. Zonja Kuli, 2 fëmijët e përmendur pak më herët nga ju
janë të përfshirë në shifrat e task forces dhe Ministrisë së Shëndetësisë? Patjetër, në buletinin të cilën japin informacion çdo ditë, në qoftë se nuk e di derisa të zgjeruar e keni materialin, sepse neve edhe si klinicist, edhe si shef shërbimi, po unë edhe si antare e komitetit të ekspertëve pranë Ministrisë së Shëndetësisë marrim një informacion të përditësuar çdo ditë, jo vetëm me vlera dhe me shpërndarjen që ju shumë mirë e paraqitet në pjesën e parë të emisionit, por me grup moshat, me ecurinë që ka pas grafiku në ditë dhe për shumë ditë me radhë figuronte në grafikun e grup moshës 5 deri në 14 vjeç. Një fëmijë i prekur, tani është shtuar dhe një në moshën 0 deri në 4 vjeç. Kështu që janë të përditësuara, të paraqitura, por janë raste të cilat nuk përbëjnë interes klinik, përbëjnë vetëm interes epidemiologjik, sepse fëmijët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Ndërkohë, do t'ju lutesh të kthehemi edhe një herë në një hipotezë siç e thatë dhe ju, pra në një skenar, nëse në ditët në vijim do të ketë nevojë për të hospitalizuar fëmijë që mund të paraqesin pozitivitetin ndaj COVID-19. Një pjesë e pediatrisë është në rekonstruksion, apo jo? Në cilën pjesë të tyre do të akomodohen dhe trajtohen ata? Pavarësisht, keni shumë të drejtë, në kushtet e vështira të rekonstruksionit dhe në kushtet ku shërbimi pediatrisë infektive ka një pjesë të tij të dëmtuar nga tërmeti dhe të nxjerrë jashtë funksionit, megjithatë në këtë teren ne kemi përgatitur një pavion të veçantë krejtësisht me të gjitha masat aseptike për të hospitalizuar këto fëmijë nëse do të kenë nevojë. Kemi përgatitur protokollet e mjekimit, kemi të gjitha masat mbrojtëse për personelin shëndetësor në mënyrë skemat e shërbimit të personelit mjekësor, infermieror edhe mjekësor, sepse jo vetëm, do të shërbehet jo vetëm këtyre fëmijëve, po edhe fëmijë të tjerë të cilët kanë infeksione të ndryshme përveç Covidit, sepse nuk mund të lejmë pa mjekuar një meningit, nuk mund të lejmë pa mjekuar një leishmanioz, që janë sëmundje infektive të rënda që kërkojnë një trajtim spitalor. Kështu që është menduar, domethënë kemi pasur, si thua, eksperienca e vendeve që na dha kohë të përgatisim skrenarin dhe të përgatisim ambientet për të hospitalizuar këto fëmijë në mënyrë që të mos i mungojë asnjë gjë. Madje kohët e fundit, domethënë pas shpërthimit të epidemisë në Itali, neve pajisëm kishim vetëm 2 dhoma me oksigjen në këtë ambient, në këtë pavion, pra është një nga pavionet të shërbimit tonë, ne kemi 3 pavione, një kemi dedikuar kësaj, dhe komplet dhomat janë të pajisura me linja oksigjeni që eventualisht në rast se do të ketë nevojë për të ndihmuar me oksigjen, çdo fëmijë të ketë aparatin e vet. Nga ana tjetër, në reanimacionin në pediatrisë, pra në terapinë intensive pediatrike, është përgatitur një dhomë me 2 respirator që eventualisht uroj nga eksperienca botërore dhe nga që po shohim nga historia që mos kemi fëmijë që të kenë nevojë të futen në frymarrje të drejtuar. Por në rast se do të ketë një gjë të tillë, ne kemi të përgatitur për emergjencë një dhomë me 2 respirator dhe pastaj në varësi të situatës dhe të përshkallëzimit mund të përdoret edhe reanimacioni pediatrik në këto raste nëse kërkesa do jenë më të mëdha, duke gjithnjë pasur një skenar në rezervë, një backup për pacientët e reanimacionit të cilët nuk paraqesin këto infeksione, por që kanë nevojë të transmetohen ose të transferohen diku tjetër. Ju po thoni që keni ndërtuar një protokoll për të mbrojtur dhe ata fëmijë që mund të kenë probleme të tjera, të lehta apo të rënda që ndodhen në pediatri, apo jo? Jo, ai ekziston, ne vazhdojmë. Ne punojmë dhe për të trajtojmë fëmijë të hospitalizuar me infeksione të ndryshme. Ai protokoll ka ekzistuar dhe vazhdon. Por eventualisht nëse do na duhet të përballemi me fëmijë të hospitalizuar me Covid dhe me fëmijë të hospitalizuar me infeksione të tjera, kemi 2 ambiente të ndara dhe kemi bërë ekipet mjekësore. Pra me skenar të përcaktuar, kemi dyfishuar mjekun e rojes në mënyrë që mjeku i rojes që do t'i shërbejë fëmijëve me Covid të mos ketë asnjë lidhje, domethënë direkte ose epidemiologjike me fëmijët e pavioneve të tjera. Pra është bërë një skenar i menduar që mendoj unë uroj
që mos ta realizojmë asnjëherë. Por në qoftë se do na duhet ta aplikojmë, mendoj që është i realizuar mirë për të mbrojtur fëmijët, për të mbrojtur personelin dhe për t'u dhënë ndihmën maksimale të mundshme. Bashkë edhe me skemat e ndikimit. Edhe njërë po i rikthem informacionet që na përcollet pak më herët për 2 fëmijët që kanë rezultuar tashmë, ata ndodhen në shtëpi, zonja Kuli? Po. Edhe paraqiten në gjendje stabilizuar. Pra njëri është pozitiv, por nuk ka shenja, është asimptomatik që quhet, dhe mendoj meqense është ndër kontaktet e para që është testuar, mendoj që së shpejti ai do kalojë nga periudha e karantinës dhe do të jetë drejt negativizimit, nuk mund t'i them datën eksakt, kurse fëmia tjetër është testuar, domethënë ka rezultuar përpara disa ditëve, ndoshta ditët e fundit, por është në kushtet e një viroze të lehtë pas një problem për hospitalizim. Është lajmi mirë që të dy janë në kontroll dhe paraqesin të paktën shenja stabiliteti. Unë ju falenderoj. Njëri nuk është fare i prekur, nuk mund të konsiderohet i smur, ai mbahet i izoluar, sepse tek fëmijët edhe eksperienca botërore, problemi më i madh është i përhapjes. Aq më tepër kontakti që kanë fëmijët me gjyshrit, me gjyshet, me anëtar të tjerë të familjes, të cilët, domethënë, duke qenë në gjendje të mirë fëmijët dhe duke mos manifestuar shenja, mund të transmetojnë virusin tek pjesëtar të tjerë të familjes që konsiderohen si kontingjent risku. Kështu që prandaj them që fëmia aktualisht ai izoluar mbahet në izolim i pari vetëm për faktin për mos kontaminuar të tjerët, jo se është i smur. Thënë më thjesht ata shndrohen në rolin e përcjellësit. Këtë po thoni. Përcjellësit të infeksionit. Ama ka një risk më tej, pra mund të sjellë një komplikacion tjetër, temperatura apo diçka të ngjashme? Si temperatura në çdo infekcion tjetër, sigurisht. Në çdo infekcion, qoftë virusi i influencës, pra virusi i gripit, apo viruset e tjera të cilët fëmijët i kalojnë shpesh, apo edhe bakteriet, për shembull që është bajamet e qelbëzuar, që është një sëmundje bakteriale nga më të shpeshtat e moshës fëminore, mund të japë një temperaturë të lartë që vetëm temperatura të provokojë një konvulsion tek fëmijët. Por do të thosha që në këtë rast, në rastin e Covidit, rastet e referuara me këto komplikacione të temperaturës nga bota dhe me çka kemi ne do themi deri tani, se është ndoshta shpejt për të folur, nuk janë referuar që kanë komplikacione të konvulsioneve febrile apo të pneumonive të rënda. Pra nga një botim do të thosha serioz i kolegëve kinez në lidhje me 2140 fëmijë të infektuar në Kin, në provincën e Hubei të Wuhanit, kanë parë që 90% janë forma të lehta, të mesme dhe asimptomatike, vetëm 10% janë forma me pneumoni, pra me komplikacionin e pneumonisë, dhe nga këto vetëm 0,6% kanë kërkuar frymëmarrje të drejtuar në krahasim me 18% të rriturve që janë trajtuar në kushtet e reanimacionit. Sigurisht janë duke na ndjekur shikuesit, por edhe kolegët tanë, më lejo të bëj një ndërhyrje në emër të kolegës Ornela Joti. Sa të rrezikuar janë fëmijët me sëmundje autoimune, zonja Kuli? Tani, varet nga faza e sëmundjes. Këto hynë në kontingjentin e fëmijëve me risk, në kuptimin që kanë një sëmundje bashkëshoqëruese, të cilët i favorizojnë për të bërë një infeksion ose një tjetër. Varet nga sëmundja autoimune, varet nga terapia që përdor fëmia, sepse për shembull nëse kemi një fëmijë me artrit reumatoid, ju e dini që sot në botë thuhet që preparati i artritit reumatoid, plakenili, ka dhënë rezultate të mira në mjekimin e Covid. Ka raportime të tilla. Ka raportime të tilla. Asgjë nuk është me protokoll dhe me udhërfys. Por është eksperienca e grumbulluar dhe e përditësuar nga kolegët e vendeve të mëparshme. Dhe thash edhe nga eksperienca dhe nga protokollet që hidhen në rrjet edhe nga pediatrit e 90 vendeve me të cilët ne jemi të lidhur, duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Amerika e Jugut, nga vendet e rajonit. Kemi një komunikim shumë të mirë dhe në kohë reale jemi të orientuar qoftë për ndonjë terapi të re, qoftë edhe për situatën e infektimit të fëmijëve në botë.
Kështu që në përgjithësi sëmundjet autoimune janë hyrë në sëmundjet kronike dhe kanë një faktor risku më të shtuar se sa të tjerët. Megjithatë, unë mendoj që në të gjithë të kontingjente fëmijësh të cilët janë raportuar në botë, me siguri mund të ketë pasur dhe fëmijë me sëmundje autoimune, por që kanë rezultuar të pa prekur nga komplikacione të tjera. Jo vetëm sëmundjet autoimune, por sëmundjet për shembull kronike të mushkrive është një faktor risku pak më i madh, siç është fibroza kistike, është një sëmundje e lindur e mushkrive, apo edhe asma e rëndë që mund të shifet tek fëmijët. Por fatmirësisht sot në bazë të zhvillimit të mjekësisë të gjitha këto sëmundje janë të kontrolluara. Në qoftë se fëmijët janë në atë që quhet periudhë remisionit, pra janë me shenja klinike të kontrolluara të sëmundjes, ato janë njësoj të ekspozuar dhe të rrezikuar si edhe të gjithë fëmijët e tjerë të cilat nuk i kanë këto patologji. Mjekimi me kortizonik mund të rëndoj situatën, në qoftë se fëmia ka për shembull një sindrom nefrotik. Këto janë raste sporadike, sigurisht do të trajtohen me një predispozicion të veçantë dhe fatmirësisht në botë nuk janë referuar asnjë rast fataliteti në këtë kontingjent fëmijësh. Pak më herët më bëri përshtypje nga ajo që artikuluat jeni të hapur për të zhvilluar dhe mjekime alternative që nuk janë të aprovuar, apo thoni? Në këtë sëmundje asnjë mjekim nuk është i aprovuar. Domethënë, përveç se mjekimi suportiv, jo vetëm për fëmijët, por edhe për të rriturit, të gjitha kombinacione. Marr shkas nga disa raportime që janë bërë për medikamente të ndryshme në përballë, për shembull ai i artritit që e përmendët dhe ju. Pikërisht, ai është i sugjeruar, janë parë suksese në një grup pacientësh, por asnjë nga këto nuk është në udhërfys as në protokolle të aprovuara. Pra të gjithë e bota është e gjitha e treguar e pa përgatitur përpara këtij infeksioni viral, këtij virusi bizar, do thoshja, që paraqitet në mënyrë shumë të fshehtë dhe që jep forma të ndryshme klinike në grup mosha të ndryshme, dhe të gjitha skemat e mjekimit, duke filluar që nga preparatet antivirale ose antiretrovirale, nga preparatet anti-artritit reumatoid apo antimalariku tjetër, klorokina, që është raportuar që ka sukses në botë, apo deri dhe preparati i fundit që është tocilizumabi, që përdoret po kështu në format e artritit reumatoid apo rekomandohet në ato forma ku ka një shpërthim të madh të inflamacionit, jo në të gjitha rastet e Covidit, por kur inflamacioni kalon, si thua, përgjigjen normale që jep trupi njeriut, të gjitha këto janë punime të raportuara nga kolegët në përbot, por asnjëra nuk është në udhërfysit dhe protokollet botëror. Po, mjekësia tek ne ka një qëndrim më konservator ndaj gjithë kësaj çështje, duken si më të hapur mjekët për të eksperimentuar në shtetet e tjera. Në kuptim konservator. Për të qëndruar tek medikamentet që kanë përdorur deri tani, them. Pra, duken si më të hapur mjekët në Itali apo në Francë apo në shtetet tjera për të eksperimentuar. Patjetër që edhe ne kemi përgatitur protokollet në bazë të kolegëve, në bazë të punimeve dhe kemi kërkuar dhe jemi në vazhdimsi të trajtimit, qoftë edhe me skemat alternative që kanë përdorur kolegët në përbot. Momentalisht do të thoshja është përdorur dhe tocilizumabi, jo tek fëmijët, se ne s'kemi, por tek të rriturit, kur ka pasur indikacion, dhe kemi marrë eksperiencat e kolegëve në përbot. Domethënë pak a shumë ne ecim paralel njësoj për momentin, përsa i përket skemave të mjekimit si gjithë kolegët në përbot, me të njëjta skema mjekimi. Doktoresh Gjergjina Kuli, besoj informacionet që keni përcjell gjatë kësaj hapësire informative kanë qenë të vlefshme për shikuesit tanë. Unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën për të biseduar dhe mbi të gjitha për të dhënë disa këshilla siç bëhet gjatë këtyre minutave. Ju falenderoj dhe unë dhe uroj që ta mbyllim me kaq pak raste fëmijësh këtë pandemi botërore që me të vërtetë është një problem jo vetëm social, shëndetësor, por probleme dhe ekonomike dhe në të gjitha, do thoshe një mesazh të fundit, pavarësisht që mund të vinë kohë ditët e bukura të pranverës, derisa të kalojmë këtë epidemi, ndihma më e madhe që i japim fëmijëve, që i japim të gjithë familjes, është të qëndrojmë në shtëpi, është mbrojtja më e mirë. Pavarësisht nga mjekimet, pavarësisht nga përgatitjet që jemi munduar të bëjmë dhe të ofrojmë, qëndrimi në shtëpi është distancimi social, është e vetmja masë që ne kemi në dorë dhe që na mbron 100%. Pastaj
përshkallëzohet situata. Faleminderit, ju uroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit dhe juve dhe ju gjithashtu. Numri të prekurve nga COVID-19 në vendin tonë ka arritur, siç tham dhe më herët, në 146 raste. Task Force e Ministrisë së Shëndetësisë sot konfirmoi 23 raste të reja, shifra më e lartë e raportuar deri më tani dhe duke shtrirë më tej hartën e qyteteve të prekura. Rritet numri të prekurve me COVID-19 ashtu si kurse është zgjeruar edhe harta e përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Janë të prekur 126 qytetarë. Harta të prekurve me COVID-19 nga ata që kanë qenë më përpara është shtrirë tashmë edhe në qytetin e Krujës. Dhe është zgjeruar në Tiranë, në Korçë, në Fier, në Durrës, në Lezhë. 72 persona aktualisht po marrin ndihmën mjekësore në spitalin infektiv. 4 janë në repartin e terapisë intensive dhe 3 tashmë janë të intubuar në gjendje të rëndë. Rakacolli, ftuar virtualisht në studion e Ditarit në A2CNN, ka theksuar se Shqipëria ka mbi 200 respirator dhe të tjerë pritet të vinë bashkë me masat e marra për sigurimin e personelit mjekësor që rrezikon. Ndërsa theksoi se procedura e testimit nuk vlen për të gjithë, vetë zëvendësministria nuk është testuar. Pritet që të vinë ta 50 respirator, por mos harojmë që ne kemi deklaruar që në fillim të epidemisë që kemi prezent në vend diçka më shumë se 200 respirator dhe mos ta harojmë që në këtë moment kemi të zënë vetëm 4 respirator. Orët e fundit kemi marrë edhe konfirmimin se në listën e të prekurve është fatkeqësisht edhe kreu i urgjencës kombëtare zoti Skënder Brataj, i cili deri pak orë më parë në fakt ka shërbyer edhe në terren, madje edhe pranë jush. A do thotë kjo se tashmë edhe task forca, ju personalisht, urgjenca, personeli duhet i konsumojnë testet? Në kohën që unë kam dalë, që kam qenë në krah të zotit Skënder, ka qenë data 10 mars dhe i bie që të ketë kaluar 14 ditë i infeksionit, kurse në mbledhjet e tjera që kemi nxjerr fotografit dhe kemi ruajtur distancat. Në mbledhjet e task force-s kemi ruajtur distancat. Pra për personin tim mua nuk më sugjeruar. Pra individualisht testin nuk e keni bërë ende, por çfarë ndodh me anëtarët e tjerë të task force-s, ndonse po më thoni se kanë respektuar distancat, a do duhet që ndoshta për një maskë paraprake sigurie ata ti nënshtrohen tashmë tamponimit? Ju thashë edhe një herë, është krejtësisht në dorë të ekspertëve. Ne bëjmë çfarë thonë ekspertët, ashtu si për gjithë popullsinë. Ndërkohë zëvendësministra theksoi se po vijon hetimi epidemiologjik për të zbuluar kontaktet e personave të prekur e për të mos vijuar zinxhiri kalimit të virusit nga një person te tjetri. Tashma harta e qyteteve që kanë rezultuar me persona të infektuar me COVID-19 po përfshin thuajse të gjithë vendin, ndërsa çdo ditë shtohen rastet në qytetet që kanë pasur edhe më parë raste me koronavirus. Autoritetet lokale kryejnë dezinfektimin e banesave të personave të infektuar, ndërsa shtimi i rasteve duket se po i ndërgjegjëson edhe njerëzit për të respektuar izolimin në banesa. Numri i personave të infektuar me koronavirus jo vetëm që po shtohet çdo ditë, por hartës po i shtohen edhe qytetet të cilat më parë nuk ishin shënuar persona të infektuar. Korça, Durrësi, Vlora, Elbasani dhe Shkodra kanë shënuar shtim të rasteve, ndërsa në hartën e qyteteve që kanë shënuar persona të infektuar u shtua edhe Kruja. Autoritetet lokale kanë nisur dezinfektimin e pallateve dhe ambienteve para banesave të personave që u identifikuan pozitiv me COVID-19. Ky proces në një farë mënyrë identifikon edhe zonat ku janë konstatuar persona të infektuar, çka rrit shkallën e vigjilencës edhe nga vetë qytetarët. Gjithashtu hetimi epidemiologjik ka nisur verifikimin e personave që kanë qenë pranë atyre të infektuar dhe të atyre që kanë patur kontakt të afërt. Fatmirësisht deri më tani familjarët e të infektuarve kanë rezultuar negativ. Gjithsesi atyre u është kërkuar të respektojnë vetë izolimin për 2 javë. Ajo që vëret në rrethe është fakti që me shtimin e numrit të personave të infektuar rritet dhe ndërgjegjësimi i qytetarëve, por të mos dalë nga banesa, si dhe për të respektuar distancat dhe masat mbrojtëse, veçanërisht pranë marketeve apo tregjeve ushqimore. Institucionet shtetërore raportuan tek presidenti Meta sot mbi masat e marra kundër pandemisë COVID-19. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, sipas kreut shtetit mbizotroi një frym konstruktive dhe uniteti dhe pati dakordsi për informim të vazhdueshëm.
Covid-19 ka bërë atë që faktorët vendas dhe ndërkombëtar nuk e bën dot për një muaj të tërë të krizës politike, të ulë në një tryezë palët edhe pse virtualisht. Mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare u dominua nga masat që janë marrë dhe do të merren nga qeveria për përballimin e situatës në vend, përballimi i situatës ekonomike, masat e marra për rikthimin e shtetasve shqiptar në AD. Burimet nga mbledhja i thanë dy CNN se kryeministri Rama dhe antarët e qeverisë informuan për skenarët që të duhet të përballohen në varësi të zhvillimit të situatës. Nga ana tjetër, kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha shprehu pikpamjet dhe sugjerimet e opozitës për të përballuar këtë pandemi. Qytetarëve tu garantohet ushqimi dhe shërbimi i duhur shëndetësor. Biznesit i duhen dhënë garanci se do të bëhet gjithçka për ta mbështetur me vendime konkrete. Duhet një plan masash për fermerët. Nga ana e tij, presidenti Ilir Meta ka cilësuar mbledhjen shumë konstruktive. Mbledhja që u zhvillua në një frym tepër konstruktive dhe bashkëpunuese pati si qëllim kryesor unifikimin e të gjitha energjive për të përballuar me efikasitet të plot këtë pandemi. Në fund, palët u zotuan për të vijuar informimin në vazhdimsi për situatën. Kryeministri Edi Rama dhe qeveria e tij po kërkon të përgjigjet në kohë luftës me koronavirus. Në mbledhjen e zhvilluar me kabinetin qeveritar për situatën, Rama theksoi se dritat do të paguhen patjetër gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë, ai apeloi policinë se duhet të largojë nga rruga pensionistët pa asnjë tolerim. Edhe pse në kohë lufte jo çdo gjë do të falet, kryeministri Edi Rama u tregua i prerë kur tha se pagesa e energjisë elektrike nuk negociohet. Pagesat e dritave do bëhen një për një. Kush nuk do paguaj dritat, nuk do ketë drita. Nuk ka diskutim. Këtu nuk është bërë dedikos, përkundrazi. Dhe mos pagesa e dritave krijon një efekt zinxhir negativ në të gjithë hallkat e financave dhe pastaj nuk kemi mundësi të përgjigjemi nevojave të luftës, po jo vetëm kaq, po mund të përfundojmë pastaj në kolaps. Në mbledhjen me ministrat e Task Force-s, Rama kërkoi zero vonesa për paratë e pensionistëve. Ku është koha fikse? Muaj prill, në aplicimin për muajin prill. Muaj prill është shumë i gjatë, është më i gjatë se sa muaj prill i viteve të tjera dhe i viteve që do vinë. Kështu që kur konkludohet kjo? Ne përfundojmë këtë javën e parë të muajit prill. Ashtu da. Kjo normalisht është ëmbëlsira në fund, po ne kemi ilaçin në fund tani. Kështu që Nga Ministri e Shëndetësisë, kryeministri u informua mbi materialet spitalore që vijnë nga Turqia. Ne sot kemi shpërndarë më shumë se 50.000 elemente të steteve mbrojtësisë personale, presim që në punëtimet në vazhdim të kemi 167.000 maska në dispozicion, 167.000 veshje të padepërtueshme, boreta vështire, më shumë se 50.000 tyvek pritën të vinë përsëri, 30.000 syze mbrojtëse, ekrane mbrojtëse, gjithashtu dhe gjithëria e dezinfektantëve ka shumë të nevojshëm. Ndërkohë, ministri i rindërtimit Arben Ahmeta njoftoi se tenderi për rindërtimin e shtëpive dhe objekteve të tjera post-tërmet ka dështuar dhe Fondi Shqiptar i Zhvillimit do të rihapë sërish tenderin për një afat 10 ditor. Janë ankesa dhe e vetmja këshill. Banka e Shqipërisë uli normën bazë të interesit në minimumin historik prej 0.5% si mas për të mbështetur ekonominë ndaj situatës së koronavirusit. Kjo ulje nënkupton norma më të ulta interesi për bizneset që do të kërkojnë kredi gjatë kësaj periudhe. Guvernatori ndërkohë njoftoi se Banka e Shqipërisë po injekton likuiditet në sistemin bankar për të garantuar paratë mjaftueshme për çdo tërheqje. Banka e Shqipërisë uli normën bazë të interesit në minimumin e saj historik prej 0.5% për të zbutur ndikimin ekonomik të koronavirusit. Ky lehtësim i mëtejshëm i politikës monetare do të mundësojë uljen e kostove për kredite reja. Ulja e normës bazë të interesit është një masë e nevojshme për reduktimin e kostës së huamarrjes së re, për reduktimin e kostës së shërbimit të borxhit ekzistues dhe për lehtësimin e qarkullimit likuiditetit në bizneset dhe në familjet shqiptare. Ajo ndihmon funksionimin sa më normal të mekanizmit të transmetimit politikës monetare, si dhe lehtëson presionin mbi bilancet financiare të operatorëve ekonomik, duke u dhënë atyre më shumë kohë, hapësirë dhe frymarrje për përballimin e goditjes. Guvernatori Gen Seko njoftoi se përgjatë ditëve të fundit Banka e Shqipërisë ka arritur furnizimin e ekonomisë me monedha dhe kartë monedha për të garantuar pagesat me para në dorë si dhe tërheqjet. Të gjithë operatorët ekonomik duhet të jenë vendishëm se sistemi i pagesave do të funksionojë normalisht.
Banka e Shqipërisë ka adoptuar strategjinë operacionale të injektimit të pakufizuar të likuiditetit në sektorin bankar. Ky sektor dhe nëpërmjet tij bizneset, familjet dhe sektori publik do të kenë mundësi të tërheqin pranë Bankës së Shqipërisë të gjithë likuiditetin e nevojshëm dhe të kërkuar prej tyre. Më herët Këshilli Mbikëqyrës kishte marrë masat për shtyrjen me 3 muaj të pagesave të kësteve të kredive për bizneset dhe individet në vështirësi. Aktualisht banka i vlerëson si të shëndetshme ekonominë dhe sistemin bankar përpos ndikimit të dyfish të pandemisë në aktivitetin ekonomik, me uljen e prodhimit dhe të shitjeve, si dhe të ardhurave të familjeve dhe bizneseve. 13 shtetat shqiptar të ardhur nga Mali i Zi kanë mbetur në qytetin e Shkodrës dhe kanë të pamundur kthimin në qytetet e tyre për shkak të bllokimit të qarkullimit. Ata tregojnë se u drejtuan policisë së Shkodrës, por nuk morën asnjë zgjidhje për problemin e tyre. Pezullimi i qarkullimit ndër qytetas të automjeteve ka sjell probleme për qytetarët të cilët duan të kthehen në banesat e tyre. I tillë është rasti i 13 shtetasve shqiptar të ardhur nga Mali i Zi dhe që kanë mbetur në qendër të qytetit të Shkodrës. Prej 2 javësh ata punonin në Tuzë, por emergjenca e koronavirus ka detyruar shtetin fqinj t'i kërkojë kthimin në Shqipëri. Këta shtetas kanë udhëtuar në këmbë nga qyteti i Tuzit deri në pikën doganore të Hanit të Hotit. E prej andej një automjeti ka transportuar deri në Shkodër, ku prej disa orësh kanë qëndruar në pritje për të shkuar në Durrës, Tiranë apo qytete të tjera. Ishim direkt ke komisariat. Ishin komisariat, na thanë që gjeni makinë, t'ju japim autorizimin shoferit të t'i çojë. Ne s'kishim mundësi me gjetë makinë, kërkuam ata mundësi, pyetëm. S'gjetëm edhe metëm këtu ku jemi tani. Edhe nga Mali i Zi po vi, nga Podgorica. Kemi ardhur në këmbë deri në Dogan, pastaj me makinë deri në Shkodër, nga tu të shtin nga ora 1, tu që jemi ka 4 orë. Po presim s'na japin përgjigje. Na thonë gjeni makinë vetë, të kishim makinë vetë, ne kishim ikë. Shtetasit shqiptar bëjnë me dije se kanë kryer testimet në kufi nga stafi mjekësor dhe disponojnë autorizimin kur rezultojnë negativ nga koronavirus. Njësoj si njerëzit edhe kafshët kanë emergjenca shëndetësore, por orari i izolimit i privon blegtorët nga ndihma mjekësore 24 orëshe për baktit e tyre. Ndërkohë, veterinerët këshillojnë që të mos neglizhohet vaksinimi i kafshëve shtëpiake. Këto ditë të koronavirusit janë të vështira jo vetëm për njerëzit, por edhe për kafshët, të cilat po ashtu ka nevojë për ndihmë mjekësore. Sajmir Qosja është mjek veteriner në zonën e Pez Helmësit. Gjatë ditëve të izolimit, ai u shërben blegtorëve vetëm në orët e lejuara për lëvizje. Por një lloj si humanët, edhe kafshët kanë emergjenca shëndetësore që nuk pyesin për orare. Veterinerët duhet të jenë non-stop çdo 24 orë, duhet të jenë në qendër gatishmërie. Edhe duke qenë se ne nuk vim dot në orar, po do ta shtyjmë për në orën 5 mëngjesit deri në orën 1 para dite, prapë sa arrim të mbulojmë dot të gjitha rastet. Sipas mjekut veteriner, konsultat telefonike me blegtorët mund të zgjidhin shumë pak çështje të shëndetit të kafshëve. Rreth 5% e problemeve mund të japin asistencë vetë fermerët, ndërsa pjesën tjetër 90% të rasteve 95% duhet jemi ne vetë aty. Një lindje cesariane s'mund ta bëj një fermer. Sigurisht që duhet ndihma mjekut veterinar. Sëmundjet respiratore. Studimet e deritanishme kanë treguar se kafshët shtëpiake nuk preken nga koronavirusi, por veterineri këshillon të mos neglizhohet vaksinimi i tyre për sëmundje që kanë lidhje me rrugët e frymarrjes. Që të gjithë pronarët e kafshëve të shoqërimit duhet bëjnë aplikimin e vaksinave të bortedellës, edhe vaksinat e tjera të cilat janë shumë të nevojshme. Duke ruajtur shëndetin e kafshëve të tyre shtëpiake, ato arrin të ruajnë edhe shëndetin e tyre personal. Sipas ekspertit, në situata pandemie të gjitha kafshët, duke filluar nga gjedhit, të imtat dhe kafshët e shoqërimit, ka nevojë për përkujdesje të veçantë. Kjo kërkon zbatimin e skemave të vaksinimit të gjitha kafshëve dhe dezinfektime të stallave. Në kuvendin e Kosovës u zhvillua seanca për shqyrtimin e mocionit mosbesimit ndaj qeverisë Albin Kurtit me propozim të lidhjes demokratike të Kosovës. Në fjalën e tij, kryeministri Kurti tha se mocioni mosbesimit ka ardhur për shkak të pazareve të presidentit Hashim Thaçi për shkëmbim territorial me Serbinë. Shqyrtimi i mocionit të mosbesimit. Parlamenti i Kosovës po shqyrton mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë Kurti, i propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës.
Mocioni pasoi shkarkimin e ministrit të brendshëm nga radhët e saj Agim Veliu nga ana e kryeministrit Albin Kurti javën e kaluar për shkak të mos pajtimeve rreth shpalljes ose jo të gjendjes së jashtëzakonshme. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike, duke paraqitur mocionin, tha se ishte kryeministri Kurti ai që vendosi t'i jap fund koalicionit qeverisës. Kryeministri, i cili është në betejë me presidentin për protagonizëm dhe supremaci në këtë kafazin e vogël të politikës Kosovës, i shtyr edhe nga paranoja, frika apo paaftësia themelore për të menaxhuar me situatat e vështira politike dhe të sigurisë, ka vendosur të rënoj bazën politike të qeverisë së tij, duke hequr dorë kështu në mënyrë indirekte nga përgjegjësia për të qeverisur. Kurti replikoi se mocioni i mosbesimit ka ardhur për shkak të pazareve të presidentit Hashim Thaçi për shkëmbim territorial me Serbinë. Njëntimet fuqishme, motori i këtij nxitimi për të shkarkuar qeverinë nuk ka të bëjë fare as me ministrin, nuk ka të bëjë as me tërheqjen e trupave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por ka të bëjë asgjë më pak se sa me një marrëveshje të gatshme për shkëmbim territorial midis Kosovës dhe Serbisë. Kjo është në prapavi motori i cili po e shkakton edhe këtë nxitim në Kosovë. Ministri nga radhët e LDK, Anton Quni, u shpreh gatshëm për të shpëtuar koalicionin, duke i kërkuar kryeministrit Kurti të tërheqë vendimin për shkarkimin e Agim Veliut. Përgjigja erdhi nga shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes, Recep Selimi, i cili tha se e vlerësojnë përpjekjen e tij, por vullneti për të penguar rrëzimin e qeverisë shprehej duke votuar kundër mocionit. Ndërkohë ka shkuar në 71 numri të prekurve nga COVID-19 në Kosovë, autoritetet shëndetësore atje njoftuan se 8 persona të tjerë rezultuan pozitiv ndaj koronavirusit të ri. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tha se në total gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 34 vetë. Më 22 mars, Kosova regjistroi viktimën e parë nga koronavirusi. Më herët, drejtoresha e klinikës infektive Lindita Ayaza e Berisha tha se 28 pacient gjenden të shtruar në spital dhe se 8 prej tyre kanë nevojë për oksigjen. Spanja te i kalon Kinën dhe bëhet vendi i dytë në botë me më shumë viktima nga COVID-19. 738 viktima të tjera u shënuan vetëm në 24 orët e fundit. Në alarm është edhe Franca, ku viktimat janë 1100 dhe me qindra raportohen të jenë në gjendje të rëndë. Spanja te kalon Kinën për nga numri i viktimave të COVID-19 dhe bëhet vendi i dytë më i prekur në botë pas Italisë. Autoritetet e raportuan një bilanc tragjik prej 3434 viktimash, me 738 të vdekur vetëm gjatë 24 orëve të fundit, 27% më shumë se një ditë më herët. Rritje prej 20% edhe në numrin e të infektuarve, që arrin në 47.610, e megjithatë autoritetet shpresojnë se deri në fund të javës do të fillojnë të reflektohen efektet e izolimit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen i përcolli një mesazh solidariteti spanjollëve, duke u thënë se nuk janë vetëm dhe se ndihma me pajisje mjekësore do të mbërrinë së shpejti në vend. Forcat e armatosura spanjolle u kanë kërkuar ndihmë NATO-s për t'i bërë ballë emergjencës. Situata është alarmante edhe në Francë, ku autoritetet e raportuan 240 vdekje të reja, për një total prej 1100 viktimash. Franca bëhet vendi i 5 që te kalon pragun e 1000 të vdekurve pas Kinës, Italisë, Iranit dhe Spanjës. Drejtori i Agjencisë së Shëndetit Publik tha në një konferencë se të infektuarit janë rritur në mbi 22300 dhe sa më shumë se 2500 persona janë në gjendje kritike për jetën. Në Gjermani, autoritetet shëndetësore thonë se vendi është vetëm në fillim të pandemisë. Numri i viktimave vazhdon të mbetet i ulët në krahasim me atë të prekurve. 159 raportohet të kenë humbur jetën, ndërsa të infektuarit janë mbi 31.500. Ekspertët mendojnë se deri më tani në Gjermani janë prekur kryesisht të rinjt dhe kjo shpjegon nivelin e ulët të vdekshmërisë. Në Itali, ndërkohë u shënuan 683 viktima dhe 3491 raste të reja në vetëm 24 orë. Sot u anullua konferenca e përditshme orës 18 ku raportohet mbi situatën, pasi edhe shefi i mbrojtjes civile italiane Angelo Borrelli ka shfaqur simptomat koronavirusit.
683 viktima dhe 3491 raste të reja në vetëm 24 orë. Ky është bilanci i dhimbshëm që vjen nga Italia fqinje. E megjithatë, ulja e numrit të rasteve për të katërtën ditë radhazi po lexohet si një sinjal shprese në mes të errësirës që ka kapluar vendin. Edhe viktimat shënojnë një rënje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. Mbrojtja civile përditëson të dhënat çdo pasdite në orën 18, kur jo vetëm Italia, por edhe gjithë bota mbajnë frymën pezull në pritje të bilancit të ri. Por këtë herë mungoi kreu i mbrojtjes civile Angelo Borrelli, i cili është vetë izoluar pas shfaqjes së simptomave të COVID-19. Ai është në pritje të rezultateve të testit, edhe pse tamponi i parë, të cilit ju nënshtrua, e nxori negativ. 4 mjek të tjerë humbën betejën me koronavirusin e ri, duke çuar totalin e viktimave mes këmishave të bardha në 33, ndërkaq që Organizata Botërore e Shëndetësisë njoftoi se gjithë njerëzimi është i kërcënuar nga COVID-19, duke njoftuar një plan global kundër pandemisë që parashikon lëvrimin e $2 miliardë për të luftuar sëmundjen. Ndërkohë shumë spitale në Itali po ripërshtaten për të përballuar emergjencën e koronavirusit, fluksi i pacientëve është i lartë dhe mes tyre ka edhe shumë të rinj në të 30-tat. Në Bergamo ka të paktën 1800 pacient në të 30-tat që janë të prekur nga pneumonia e shkaktuar nga COVID-19. Kjo sipas Federatës së mjekëve të familjes në Lombardi tregon qartë se edhe të rinjt janë të rrezikuar nga virusi i ri. Shumë spitale në Itali po ripërshtaten për të ardhur në ndihmë pacientëve të shumtë me koronavirus. Videoja tregon imazhet e njërit prej tyre, spitalit Casal Palocco, apo siç njihet COVID-3 në Rom. Ai është shndërruar në një qendër ekskluzive për të trajtuar pacientët me koronavirus. Ata janë të intubuar dhe të palëvizur, ndërsa stafi mjekësor përpiqet të komunikojë përmes gjesteve për shkak të vështirësive nga pajisjet mbrojtëse. Spitali ka 30 shtretër në terapinë intensive, me 68 të tjerë që mundësohen për periudhën para dhe pas trajtimit. Në Cremona u inaugurua një spital kamp me 32 shtretër, që do drejtohet nga një brigadë prej 52 mjekësh dhe infermierësh të ardhur nga Kuba. 1.3 miliard banorët e Indisë do të jenë në izolim të plot për të paktën 21 ditë. Rrugët e qyteteve kryesore të demokracisë më të populluar të botës u boshatisën pasi kryeministri Narendra Modi urdhëroi qytetarët që të qëndrojnë në shtëpi si e vetmja mënyrë për të frenuar pandeminë. Për zonat më të varfra, qeveria ka parashikuar që të shpërndajë para në dorë për të minimizuar problemet gjatë kësaj periudhe krize. Vetëm farmacitë janë të hapura me orar normal, ndërsa supermarketet dhe dyqanet ushqimore punojnë me orar të reduktuar. Kjo ka ngjallur panik tek banorët, të cilët nxituan të bënin mbledhje masive përpara izolimit. India numëron mbi 500 të infektuar aktualisht dhe 10 viktima, një bilanc që konsiderohet relativisht i ulët, por autoritetet i druhen një tragjedi të mundshme. Donald Trump beson se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kenë shënuar progres të rëndësishëm në luftën ndaj koronavirusit deri në mesin e muajit tjetër, duke shprehur qëllimin e rihapjes së Amerikës për festën e Pashkëve. Senati ndërkohë miratoi një paketë prej $2 trilion për shpëtimin e ekonomisë. Presidenti amerikan shpreson që Shtetet e Bashkuara do ta heqin qafe koronavirusin deri për Pashkë, festë që katolikët e kremtojnë në 12 prill këtë vit. Edhe pse guvernatori i New Yorkut ka ngritur alarmin se COVID-19 po përhapet më shpejt se një tren i shpejtësisë së lartë. Qëllimi është të lehtësojmë kufizimet dhe të rihapim seksione të mëdha të vendit tonë, ndërsa i afrohemi fundit të betejës me armikun tonë të padukshëm. Mund të zjas pak, por ne do të fitojmë. Shpresoj që të mund ta bëjmë këtë deri për Pashkë. Po shoh dritën në fund të tunelit vjoj më tej presidenti duke theksuar se vendimi do të bazohej në fakte dhe të dhëna. Por mjeku Anthony Fauci, eksperti i sëmundjeve infektive dhe pjesë e task forces për koronavirusin në Shtëpinë e Bardhë, tha në të njëjtën konferencë se askush nuk do të dojë të ulë vigjilencën kur po shihet se ç'po ndodh në qytete si New Yorku. Shtetet e Bashkuara numërojnë mbi 55.000 raste dhe gati 800 vdekje nga COVID-19 dhe sipas OBSH-s, vendi mund të shndërrohet në vatrën e re të virusit në botë. Shumica e rasteve janë në New York, ku autoritetet lokale paralajmërojnë se në pak ditë mund të mbeten pa resurset e nevojshme mjekësore. E megjithatë, pavarësisht paralajmërimeve, Trump synon të rihap ekonominë,
me frikën se Shtetet e Bashkuara mund të vuajë një recesion të madh. Ilaçi nuk mund të jetë më i fortë se sëmundja, tha ai më herët, disa orë pas fjalimit në shtëpinë e Bardh, Senati miratoi një paketë prej $2 trilion për shpëtimin e ekonomisë. Princi Charles i Britanisë së Madhe ka rezultuar pozitiv ndaj koronavirusit. Një zëndënës i familjes mbretërore tha se 71 vjeçari ka shfaqur simptoma të buta të COVID-19 dhe vazhdon të gëzojë shëndet të mirë. Testit ndërkohë është nënshtruar edhe bashkëshortja e tij 72 vjeçare Camila, por ajo nuk është e infektuar, sipas informacioneve që raportohen. Princi Walesit dhe dukesha e Cornwallit do të qëndrojnë në vetë izolim në kështjellën e Balmoral në Skoci. Daily Mail kujton se 2 javë më parë trashëgimtari i parë i fronet britanik ishte takuar me princin Alberto të Monakos, që gjithashtu është i prekur nga virusi. Numëroni çdo pikë uji, pasi çdo pikë e tij vlen më shumë se gjithçka, është lutja e çdo shkencëtari që studion ujin dhe klimën në tokë, të cilët parashikojnë një mungesë të ujit në të ardhmen. Numëroni çdo pikë uji, sepse çdo pikë uji vlen, pasi uji është jeta. Një njeri mund të mbijetojë pa ujë jo më gjatë se 3 ditë, por në kushtet e pandemisë globale të COVID-19, ku uji është më i domosdoshëm se kurrë, vlerësohen gati 3 miliard njerëz në botë që konsumojnë ujë të ndotur dhe pothuajse 2/3 i tyre ka mungesë të shërbimeve sanitare dhe të higjienës së shëndetshme. Vlerësohet se përdorimi i ujit në shkallë globale rritet me 1% çdo vit, duke bërë që krahasuar me sot, kërkesat për ujë të rriten me 30% deri në vitin 2050 dhe deri në 50% në fund të këtij shekulli. Nga ana tjetër, pjesa më e madhe e ujrave të ëmbël, si burime, lumej apo liqene, administrohen nga 2 apo më shumë shtete. Në të ardhmen, kur burimet të përgjysmohen dhe kërkesa për ujë të dyfishohet, çështja e ujit mund të shërbejë si rrezik potencial të cënimit të paqes. Prandaj, numëroni çdo pikë uji, sepse çdo pikë uji vlen. Me këto informacione kemi mbritur në fund të këtij ditari special kushtuar koronavirusit. Përpara se të ndahemi, si gjithnjë, kujtoj të klikoni a2cnn.com, faqen tonë të internetit, aty do të gjeni detaje nga zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.